rritjet buxhetit parametrat çfarë po prezantohen. Nuk është diçka që na duhet mu gëzu dhe mu kënaq, po është krejt rrjedhë normale. Dhe kjo rritje ekonomike çfarë po prezantohet tash, nuk është një diçka që mund të mohohet, por nuk është diçka që mund edhe të na kënaqë neve, edhe themi që jem në rrugë shumë të mirë, sepse ajo zbrastësia mes zhvillimit ekonomik të Kosovës dhe zhvillimit ekonomik të vendeve në region dhe sidomos të Evropës është shumë e madhe. Dhe me këtë trend na duhen edhe shumë vite që ne të arrijmë për masat zhvillimore ekonomike dhe buxhetin e vendeve edhe në region edhe në Evropë. Unë duhet ndalem dy sektor sa për thonë mendimin dhe për të lutë edhe ministrin po dhe qeverin që t'i marrin parasysh. E pare, sektori parë ku duhet them diçka është ambienti. E tha dhe ministri Hamza në një fjali që ka mu më pëlqej që tha çështja e ambientit po na imponohet si urgjencë dhe ne detyrimisht duhet merremi me ta. Po në ligj buxhetit unë sa kam mujt me vrejt janë disa çështje cilat nuk korrespondojnë me nevojat për ambientin. Për shembull, për pyllëzim janë para pa vetëm 320.000 euro, gjë që është shumë pak në raport me damet që po i bëhen pyjeve të Kosovës. Çdo ditë ndëgjojmë në radio tona që japin porosi që nëse vazhdon ky trend i dëmtimit të pyjeve, mrena 20 viteve Kosova do të mbetet pa pyje. E 320.000 euro për një vit për projektet pyllëzimit të hapësirave të dëmtuara ose atyre të zhveshura është mendoj shumë pak. Sikur që mendoj që është pak edhe 150.000 euro për krijimin atyre shiritave sigurues për mbrojtje nga zjarri. Këtë vit fatmirësisht s'kem pas shumë zjarre, po viteve të kaluara zjarret i kanë shkatërruar dhe shkretu pyjet e Kosovës. Kur jemi këtu, edhe kur jemi te problemi i ndotjes së ajrit, unë kam dy propozime. Mendoj që Ministria e Financave është mirë ta ketë në një vit veçantë buxhetore, e cila për vitin 2019 do të shfrytëzohej vetëm për fillimin e një studimi të fizibilitetit i cili kish mu zhvilluar gjitha komunat e Kosovës për krijimin e hapësirave të gjelbruara në përmasa pak më të mëdha se këto parqet që i kemi në për qytete me ka 2-3 hektar, po në përmasa më të mëdha të cilat për me eliminu mundësinë e dëmtimit të ardhmen do të futeshin në zonat mbrojtura, me qëllim që gjeneratave tashme t'ju lamë sa do pak hapësirat mbrojtura në vend banimit që gjithë një më shumë po i rrisim dhe po shkatrojmë edhe tokën bujqësore, po shkatrojmë edhe ambientin. Pra, propozimi im që do të bëj edhe si amandament është që Ministria e Financave të ketë për vitin 2019 planifikume një sasi buxhetore cila kishme të mjeteve cila kish më shfrytzu për studim fizibiliteti që do t'i detyroj komunat të ndajnë hapësira për të imbjellë druj dhe të kriju parqet më të mëdha. E dyta çështje që do të shfrytëzohej nga ky buxhet është krijimi deponive për materiale inerte në të gjitha komunat. Komuna Gjilanit e ka bani hap tillë. Unë mendoj që çdo komunë Kosovë duhet të ketë paracaktuar një hapësirë ku materialet inerte qytetarët e Kosovës do t'i deponojnë, e ky aksioni i tanishëm që duhet përshëndet për pastrimin e hapësirave dhe Kosovës të ketë qëndrueshmëri dhe mos na krijon deponi ilegale të detyrueshme, themi, sepse qytetarëve nuk ja marrin ato deponi dhe nuk kanë ku me hedh. Për mos me qenë lokalist dhe për me tregu se ne jemi këtu deputet këtë Kosovës, unë du ta prezentoj një kërkesë dytë, e cila lidhet me Komisionin për Administratë Publike, Pushtet Lokal dhe Media. Është premtim i këtij komisioni që u ka bën shqiptarëve të Plavës dhe Gucis që ne do të punojmë që qeveria e Kosovës ndaj mjete për hapjen e trasesë rrugës Deçan-Plavë. Amandamenti do të vijë nga komisioni dhe sigurisht që do të gjej përkraje dhe se është premtimi i gjithë partive. Fusha e dytë që do të preki është detyrimisht me qenë se vijë nga shëndetësia, fusha e shëndetësisë. Është për të përshëndet rritja e buxhetit, qoftë në përmasat monetare, qoftë edhe rritja e vendeve të reja të punës, por duhet theksu që e kem obligim të ardhmen
edhe për shumë vite që ky trend i rritjes buxhetit në shëndetësi që po vazhdon prej shumë kohëve të mbahet dhe ndoshta të shtohet, sepse ende shëndetësia është prej sektorëve të nënfinancuar dhe ende GDP-ja ose përqindja e GDP-s që ndahet për shëndetësi është e pamjaftueshme nga ajo çka duhet dhe nga ajo çka dëshirohet. E dyta, këtu të kuno fjalat e buxhetit për shëndetësi e tha një shpjegim ministri Hamza, po unë kisha pas qeftja bëj edhe një pyetje ose një kërkesë që e delet na sqaroj që mjetet që vijnë të parapame nga Agensioni Kosovar i privatizimit, kur ka ai shpresë që do të zhbllokohen dhe do të fillojnë të shfrytëzohen. Në shëndetësi janë disa projekte të mëdha, kapitale të cilat janë parapa në këtë formë të investimit, të financimit. Zonja Lila i përmeni disa, unë po du veç me shtu që edhe spitali Ferizajt që është kontraktu, komplet është parapa të fillohet punohet prej mjeteve që janë në Agensioni Kosovar Privatizimi, sikurse që janë edhe qendra kryesore e mjekësisë familjare dhe disa projekte të tjera në shëndetin publik dhe gjetë ju në për shëndetësi. Du di që këto mjete kur planifikohen zhbllokohen edhe si do të shfrytëzohen. Tjetër diçka që duhet të them këtu për shkak të kohës, është se kjo shpërndarje buxhetore nuk ka respektuar strategjinë sektoriale të shëndetësisë dhe prioritetet të cilat parasheh ajo. Dje indirekt kam kuptuar nga diskutimet se Sishi dhe Sifi janë të ripërsërit në financim. Kum pa edhe 5 milion euro për Sish, kam menduar që ato do të përdoren për shtrirjen e rrjetit, po sa kuptova unë, aty do të riinvestohet prapë në software. Software ka qenë i testum, i pilotum, spaku kolegë nga VV-ja dhe tash edhe PSD-ja din sa ka funksionuar në Prishtinë dhe është pilotuar në vitin 2016 dhe ka qenë i suksesshëm. Mbi bazën e kësaj ka shku edhe është bë marrëveshje KSV 017. U përmend që do të bëhet Sifi, unë ju garantoj që Sifi në vitin 2016 ka qenë i testum, edhe ka qenë fazën e popullimit me dhona për gjithë këtyne organizata tjera që marrin pjesë në popullimin e Sifit. Nëse këto kanë ndodhur, do të thotë nëse softveri për Sish dhe për Sif është kthyr në fillim, kanë humbur miliona herë. Dhe unë këtu jam i gatshëm edhe ftoj prokurorinë e shtetit dhe prokurorinë speciale që të fillojë hetimet nga fillimi i kontraktimit të softverit Sishit, që quhet Avicena, deri në ditën e sotme, përfshi edhe periudhën kur unë ka qenë ministër. E ftoj edhe nërë prokurorinë të shohmi se çka ka ndodhur. Nëse kjo ka ndodhur është kriminale. Edhe një diçka për ta shfrytzuar kohën është që në ligjin e buxhetit për vitin 2019 nuk janë parapa mjetet për mbështetje për fondin e sigurimeve shëndetësore. Kjo qeveri ende nuk e ka të qartë që është themelu fondi i sigurimeve shëndetësore dhe kjo Ministri e Shëndetësisë tash ka hjek dorë nga sigurimet shëndetësore. Sikur të shkon serioze nuk kishin mendohur të ndryshime, edhe sikur të ishin kon serioze përpjekjet për me vazhdu aty ku e kemi lënë nal, na atëherë spaku ligji për sigurimet shëndetësore kish me ardhur në kuvend i cili ka qenë edhe i plotësuar dhe i ndryshuar dhe kish me u bë miratimi që ka qenë sikur me hestutje. Unë duke shpresuar që ministri Hamza do të kthehet edhe në jep shpjegime për mjetet, fal ministër, si kam bë, na jep shpjegim kur mendon që të Faleminderit, zoti Hamza ka fjalën. Ministër, e keni fjalën. Faleminderit nënkrytar, me qëllim që të jepi disa sqarime për disa çështje që i ngriti deputeti, sa i përket mjeteve nga KP-ja, këtë vetë do të thotë 100% qysh kanë qenë planifikume, kanë ardhur në buxhetin e Kosovës, ju kanë vendosur në dispozicion organizata buxhetore për shpenzim, dhe pjesa e madhe tyne veç janë ekzekutuar. Sa i përket projekte për vitin e ardhshëm, on pres që në fillim të vitit, mbi bazën e bisedave para se mi planifikuar buxhetin e Kosovës, me strukturat udhëhecën, këtë rast bordin, menaxhmentin e AKP-s, para disa kohë, e kemi biseduar detajshëm se cila është mundësia e cilat janë mjetet që pa asnjë pengesë mund të transferohen në buxhetin e Kosovës. Jemi dakorduar që për vitin e ardhshëm për këtij burimi ne të planifikojmë 140 milion euro,
dhe presëm që në fillim të vitit të ardhshëm mjetet të jenë pjesë e buxhetit të Kosovës, me qëllim që ne organizata buxhetore të kemi mundësi me avo alokime sipas planifikimeve tyne për rrjedhjen e paras dhe ato do t'i kemë në dispozicion për shpërndarje. Dhe pjesa e dytë ka të bëjë me sigurimet shëndetësore. Sigurimet shëndetësore në momentin kur fillojnë me u zbatue ligje, kur fillojnë me mbledh në fondin apo në buxhetin e Republikës Kosovës tek Ministria e Financave, i kem dy pozicione, njëri është 20 milion, tjetri është 10 milion, dhe ato janë të dedikune për mbulimin e kostove të ligjeve të reja që janë specifiku në buxhet. Dhe nëse është aja çka unë e di dhe kam si informacion që në 3 muajin e fundit të këtij viti me fillue, atëherë del që buxheti i Kosovës duhet të ketë afërsisht rreth 5 milion euro për këtë çështje. Do të thotë nuk është pengesë pjesa e mjeteve të cilat janë të obliguar me i pague të punësurit me rastin e fillimit të implementimit të ligji, për pjesën tjetër është pjesë e organeve cilat edhe organizata buxhetore cilat janë më mirë me këtë çështje. Faleminderit, zoti Rahmani. Faleminderit, zoti ministër. Kjo të sigurime shëndetësore kam të qartë që më ballafaqu me këto probleme. Unë deshta vetëm ta shpreh një shqetësim se nëse këto mjetet AKP-s na vonohen, atëherë kem projekte të cilat kanë filluar dhe nuk do të mund të realizohen me kohë, dhe ashtu kem një vonesë në realizimin e tyre në raport me atë se kur janë nënshkruar kontratat ose janë filluar projekte siç janë planifikuar në aspektin kohor. Ka mjete, ka projekte që edhe në vitin e kaluar unë i kam potencu këtu mbrana shëndetësisë, projekte investime kapitale, të cilat nuk kanë filluar fare, ato janë prapë të riplanifikume prej buxhetit Kosovës. Ndoshta ka qenë mirë që ato projekte të futen në këtë kategori prej AKP, se projekte të cilat janë duke u zhvillu, të kenë buxhetim nga buxheti i Kosovës. Faleminderit. Faleminderit, zoti Hamza, keni fjalën. Një sqarim më herët, zoti deputet që e dhash, do thot për organizatën buxhetore të ke fundit nuk ka rëndësi burimi i financimit. Ligji është në fuqi, bordi është i kompletuar, menaxhmenti ekziston, kanë mundësi të vendimores dhe unë pres që në fillim të vitit tashëm mjetet janë në pjesë e buxhetit të Kosovës dhe projektet sa i përket konstruksionit financiar nuk kanë me pas nevojë as arsye me vonu. Për pjesën tjetër është përgjegjësi e organizatave buxhetore. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Abdul Saliu. Faleminderit nën kryetari i Kuvendit, të nderuar ministra, të nderuar kolegë deputet, kemi hyrë në ditën e dytë të debatit për buxhetin për vitin 2019. Nga diskutimet e juaja të nderuar kolegë, deri me tani janë trajtuar çështje nga më të ndryshmet që adresojnë preokupimet e qytetarëve të gjitha shtresave dhe moshave, dhe për këtë shprehi admirimin tim të sinqert. I dëgjova me kujdes pa dashur të përsëris ato të cilat u thanë, me shumicën për jush ndaj mendimet të njëjta apo të përafërta. Ajo që unë mendoj të nevojitet tani është të harmonizojmë veprimet tona në kohë dhe hapësirë, që t'ju mundsojmë jetësimin në praktik institucioneve tona përgjegjëse. Ky akt vlerësoj se është parakusht për funksionimin e rregullt të institucioneve shtetërore në përgjithësi dhe institucioneve si janë ato të arsimit në veçanti, duke filluar nga niveli parashkollor deri taj universitar, për të cilat do të flas edhe nga pozita e antarit e Komisionit Funksional për këtë sektor. Të nderuar kolegë deputet, para rreth një viti në këtë sallë për herë të parë pata edhe unë një diskutim, po me të njëjtën temë, ka pasur diskutime atëherë pro dhe kontra. Edhe gjatë këtij viti është shkruar dhe folur shumë
se si niveli i arsimit është në gjendje të keqe, se nuk është bërë asgjë apo shumë punë janë bërë jo mirë, janë pritur me shqetësim të dhënat nga testi PISA apo edhe raporteve tjera për nivelin jo të mirë të nxënësve fillor dhe të mesëm, është shprehur shqetësimi se investimet në objektet shkollore nuk po përmirësohen e tjera. Atë kohë kemi pasur zotimin e ministrave të linjes së bashku me ministrin e financave për rritjen e ndarjeve buxhetore për 22% për sektorin e arsimit për të arritur në total i shpenzimeve për arsim në 260.2 milion euro për vitin aktual 2018. Zotim ky i realizuar, kjo shihet edhe nga raportet periodike të publikuara për vitin aktual 2018, deri tani është realizuar, në të ardhmen presim dhe besojmë se këto investime do të përkthehen si rritje e cilësisë së arsimit deri në kthimin e besimit, duke u afruar realizimin e pritjeve të rinjve dhe për më tepër duke risjell në situata të shpresës për rinin tonë. Më gëzon fakti se edhe projekt buxheti për vitin 2019 që kemi para vetes i prezentuar nga Ministri i Financave bashkë me parashikimet për 2 vitet vijuse vazhdon të mbetet reformat në sektorin e arsimit, paralel me këto edhe një përmirësim gradual të cilësisë së arsimit, duke filluar nga niveli parashkollor, shkollimi profesional e deri te ai universitar. Me pak fjalë, rritja buxhetit për sektorin e arsimit po vazhdon edhe me ndarjet buxhetore për vitin 2019. Shifrat tregojnë se kemi ngritje mbi 10% në nivel qendror, duke përllogaritur dhe rritjen prej 9% të grandit komunal për arsim. Totali shpenzive për arsim planifikohet të arrijë në rreth 300 milion euro. Kjo dëshmon për kushtimin për mbështetjen e këtij sektori. Jemi dëshmitar se ky sektor ende ka shumë sfida, nga niveli parashkollor, i mesëm, ai i lartë e deri te kërkimi shkencor, sfidat e parafrimit të sistemeve arsimore dhe universitare në kuptimin e standardeve dhe cilësisë brenda vendeve të Bashkimit Evropian, ku synojmë të arrijmë, janë shoqëruar dhe janë ndërlidhur ngushtë me reformat në shumë sektor, duke përfshirë këtu mbështetjen e mjaftueshme buxhetore. Ekonomia hapur dhe tregu evropian pranon vetëm kuadrot e përgatitura mirë me dije, duke përfshirë këtu edhe dijen nga shkollat e veçanta profesionale. Investimin e kapitalin njerëzor si pasuri më e madhe e vendit, investimin e përgatitjen e çdo të reje dhe të riu në mënyrë të drejtë dhe të ndershme vjen edhe si një domosdoshmëri ndaj nevojave imediate të zhvillimit të vendit tonë. Pa e zgjatur më shumë për rëndësinë e arsimimit, të nderuar koleg, nga projekt buxheti për vitin 2019, ashtu që si e paraqiti në ekspozen e tij Ministri i Financave, shihet se ngritja e cilësisë në arsim ka vazhduar të mbetet një ndër prioritetet kryesore. Nga një lexim i kujdesshëm shihet se janë të vendosura qartë dhe në formë gjithëpërfshirëse objektivat e sektorit të arsimit për periudhën afatmesme, si menaxhimi cilësor dhe efikas i sistemit të arsimit i bazuar në transparencë dhe në llogaridhënie, zhvillimi një sistemi funksional për sigurimin e cilësisë në përputhje me standardet ndërkombëtare, ngritja e cilësisë së mësimdhënies përmes sistemit të qëndrueshëm për përgatitjen dhe zhvillimin profesional të mësimdhënësve, avancimi i të nxënit përmes mësimdhënies cilësore duke zbatuar kurikulen e bazuar në kompetenca dhe në metodat e avancuara, arsimin dhe aftësimin profesional në përputhje me kërkesat e tregut të punës në vend dhe me gjerë, ngritja e cilësisë dhe konkurrueshmërisë së arsimit të lartë përmes nxitjes së përsosmërisë në mësimdhënie, kërkimeve shkencore, inovacionit dhe ndërkombëtarizimit. Rritja përfshirjes dhe parandalimin e braktisjes në arsimin parauniversitar. Për herë të parë, bashkë me projekt buxhet dhe ndarje buxhetore krahas objektivave që synohet të arrihen, janë caktuar edhe treguesit kryesor të performancës apo cakun të testi PISA
rritja e numrit të fëmijëve në institucionet parashkollore si dhe numri i mësimdhënësve të trajnuar për kurrikulat e reja. Kjo është për të përshëndetur si praktike mirë dhe mjet për monitorimin dhe llogaridhënien. Krejt në fund e përshëndes rritjen e buxhetit për sektorin e arsimit, duke shpresuar që rritja do të përcjell krahas me reforma dhe arsim cilësor në të sektor. Prandaj nisur nga ajo që u tha deri më tani dhe fakti se është tepër e rëndësishme që ne të fillojmë vitin 2019 me buxhet të aprovuar. Ky verzion i prezantuar ka mbështetjen time dhe njëherët kërkoj, do thot ose apeloj që të gjithë bashkarisht të aprovojmë në këtë fazë me qëllim që të kemi kohë bashkarisht punojmë për të plotësuar me amendamente të ato fuqa në të cilat vlerësojmë me prioritet. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Shemsi Syla. Faleminderit zoti kryesues, të nderuar ministra, të nderuar deputet, të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës. Bazuar në atë çfarë përmban projekt ligji për ndarjen e buxhetit dhe duke u bazuar dhe fokusuar në një analizë rreth buxhetit që ka të bëjë me FSK-n, na le të kuptojmë se kjo qeveri nuk e ka vullnetin për ta bërë një ushtri të mirëfillt. 173.701.027 euro janë paraparë për 3 vite nga 2019 deri në vitin 2021. Apo 11.600.502 euro me pak se në kornizën afatmesme ku janë paraparë 185.301.027 euro. Nëse shikojmë strukturën e shpenzimeve dhe krahasimin me vitin aktual, si të regrutimi, si të investimet kapitale, duket qartë se nuk ka pasur prapati një vizion për formimin e ushtrisë. Unë kryesisht do të fokusohem në aspektet buxhetore të 3 projekt ligjeve për ushtrinë. Projekt ligje për Forcën e Sigurisë së Kosovës, i cili përcakton kompetencat dhe funksionimin e Forcës së Sigurisë së Kosovës, nuk ka ndikim shtesë buxhetor për periudhën 2019-2021. Buxheti i planifikuar për periudhën 2019-2021 është kështu si në vijim. Në vitin 2019, buxheti është planifikuar 53 milion, ndërsa 57 milion pikë 8 janë për vitin 2020. 62 milion pikë 7 janë për vitin 2021. Projekt ligji për Ministrinë e Mbrojtjes me të cilin bëhet riorganizimi dhe kalimi i Ministrisë së Forcës së Sigurisë në Ministrinë të Mbrojtjes, i cili përcakton kompetencat dhe funksionimin e Forcës së Sigurisë së Kosovës, nuk ka ndikim shtesë buxhetor për periudhën 2019-2021. Në vitin 2019 buxheti planifikuar do të jetë 3.8 milion, në vitin 2020 gjithashtu 3.8 milion dhe në vitin 2021 gjithashtu 3.8 milion. Projekt ligji për shërbim në Forcën e Sigurisë së Kosovës rregullon kushtet e përgjithshme të shërbimit në FSK, nuk ka ndikim shtesë buxhetor për vitin 2019-2021. Buxheti planifikuar për periudhën 2019-2021 është ky. Në vitin 2019 buxheti i planifikuar është gjithsej 53 milion euro, 57.8 milion është për vitin 2020 dhe 62 milion pikë 7 është për vitin 2021. Gjatë zbatimit të këtyre ligjeve, kur paraqitet nevoja për financim shtesë, teorikisht mund të adresohen gjatë proceseve të rregullta buxhetore. Pra, gjatë proceseve buxhetore mund të ndahet buxhet shtesë për krijimin e ushtrisë së Kosovës. Shtrohet pyetja,
ku do të gjenden mjetet shtesë të cilat janë burimet ku do të i kursejmë mjetet. Zoti Ministër, unë edhe më herët u kam shtruar këto pyetje në komision dhe nuk kam marrë përgjigje. Mjetet shtesë, mendojmë ne, për krijimin e ushtrisë mund të gjeten nga burimet financiare. Me rritjen ekonomike në të ardhmen do të rriten të hyrat për buxhetin e shtetit dhe rrjedhimisht do të krijohen mundësi për financimin e ushtrisë. Gjithashtu, qysh në buxhetin e vitit 2019-2020 mund të vendosen politikat që një pjesë e shpenzimeve buxhetore për shpenzimet kapitale të riorientohen nga ndërtimi i infrastrukturës së re rrugore ose projekte tjera jo të domosdoshme kapitale në krijimin e ushtrisë, si blerja e pajisjeve dhe makinerisë ushtarake, furnizimi i ushtarëve me pajisje dhe kushtet punës, ndërtimi i garnizoneve, poligoneve e depove, si dhe trajnimet e nevojshme të pjesëtarëve të ushtrisë. Nëse do të ketë vullnet pozitiv nga politika, atëherë brenda 3 viteve të ardhshme mund të dyfishohet buxheti për ushtrinë, pa ndonjë të lashë të madhe. Gjithashtu, një burim tjetër i financimit të ushtrisë është krijimi i partneritetit me ushtritë e shteteve mike, ku ato mund të ndihmojnë në krijimin e ushtrisë së Kosovës. Kjo mund të bëhet përmes dhurimit të pajisjeve ushtarake, trajnimeve të ndryshme, ndërtimit të infrastrukturës fizike ushtarake të tjera. Po lind pyetja, cilat do të ishin efektet e transformimit të ushtrisë në ekonominë e vendit? Ndryshimi i mandatit të FSK-s do të reflektohet në zhvillimin ekonomik të vendit. Me saktësisht qeveria e vendit do të ndërmarrë masa konkrete që ky transformim të ketë efekte pozitive në ekonominë e vendit, duke nxitur prodhimin vendor. Siç e dim të gjithë, çdo ushtri e çdo vendi ka nevojë për pajisje, makineri, veshmbathje, ushqim e tjera. Të gjitha këto mund të sigurohen duke ndërmarrë masa që të ndodhin duke përkrahur zhvillimin ekonomik të vendit një njëra anë dhe në anën tjetër duke përkrahur ushtrinë. Sipas kornizës buxhetore të vitit 2019-2021, për buxhetin e MFSK-s, pjesës e cilë është edhe FSK-ja, qeveria e vendit ka planifikuar të ndaj vetëm rreth 2.5% të buxhetit të shtetit për MSFK-n dhe me pak se 0.8% të bruto produktit të brendshëm të vendit. Sipas standardeve të NATO-s, çdo vend du të ndajë më tepër se 2% të bruto produktit vendit për buxhetin ushtarak, që në rastin e Kosovës të duhet të mrrinte në 150 milion euro buxhet vjetor për FSK-n. Nga e kaluara, pas luftës së dytë botërore, ka shembuj të shumtë ku shtetet kanë ndarë edhe 15% buxhetit për ndërtimin e ushtrive të tyre. Kosova mund të rrisë dukshëm buxhetin e saj ushtarak në mënyrë që të dalë faqebarë ndaj sfidave që mund të presin në të ardhmen. Kjo rritje e buxhetit duhet të reflektohet përmes rialokimit të buxhetit nga investimet infrastrukturore dhe investimet tjera jo të domosdoshme në zhvillim të ushtrisë. Pra, Kosova duhet të dëshmoj se është e gatshme të heqë dorë nga shpenzime tjera, qoftë në infrastrukturë, qoftë në llojet e tjera të shpenzimeve, për të investuar dhe zhvilluar ushtrinë e saj. Çfarë kërkohet këtu tjetër? Kërkohet guxim dhe vullnet politik. Kërkohet shumë këmbgulsi e dije, apo dhe frikë nga procesi. Nuk ka nevojë për tutor të koka me ankesa të përhershme se po ngutemi. Ne thjesht po e bëjmë ushtrinë tonë, që është e drejtë e jona legjitime. Po cilat do të ishin efektet ushtarake të transformimit? Kohët e fundit vrem një garë në rajon sa i përket armatimit. Kemi rastin e Kroacisë dhe të Serbisë, të cilat vazhdimisht po rrisin shpenzimet ushtarake.
Në një botë ku presidenti Trump tërheq nga traktati me Rusinë për moratorium të zhvillimit të armë me rrezet mesme të veprimit, si dhe zhvillimet në rajon, ku Serbia po zhvillon gjuhën e saj kërcënuese ndaj vendeve të rajonit e sidomos ndaj Kosovës. Do të e rikujtoj se në vitin 2018 Serbia kishte ndarë buxhet 500 milion euro, duke ashtuar edhe 300 milion të tjera që ka bler armatim më të sofistikuar. Ku bëhet më së evidente që Kosova duhet të përshpejtoj krijimin e ushtrisë në mënyrë që të jetë zonja të del ballë sulmeve të armikut dhe rrezikimit të sovranitetit dhe integritetit të vendit. Natyrisht, kjo duhet të bëhet bashkërisht me NATO-n dhe aleat e tjerë. Dhe krejt në fund, të nderuar deputet, duke kuptuar rrethonat për rreth nesh, asesi nuk guxojmë të ndihemi komod përballë krejt realitetit. Qeveria shumë shpejt duhet ndrruar strategjinë e zhvillimit të ushtrisë, duke zvogluar kohën e transformimit dhe shtimin e buxhetit për ushtrinë. Ju falemnderit. Falemnderit ministri Hamza ka fjalën, zoti ministër keni fjalën. Falemnderit nënkrytar, falemnderit deputet Sylla, nëse i ke pas ligjen dorë dhe besoj që i ke pas ligjen dorë. Nëse ju ke referu deklaratës financiare dhe besoj që ke shiku deklaratën financiare, përveç tjerave shkruan se aq sa ka nevojë që kjo të ndodhë do të ketë mbështetjen e mjaftueshme financiare. Për ka janë burimet financiare, në këtë pikë besoj që gjithmonë të vlerësu, besoj që ma përgjithësi e kanë ministrat e financa dhe ata din ka i gjojnë mjetet. Edhe mas bisedave tua, zoti Sylla, që kena pas komision që të këmë dhonë përgjigje, po ka mujtë kitë drejt, mësë me koni knasur me përgjigjen, i këmë pyt përgjest në Ministrin e FSK-s, ish koleg tu edhe ushtarak, thash që brese, zoti Sylla mi kanë ngritë të shqetsime, mos keni gabu jo, keni lyp pak pare, apo ju vynë pare ma shumë se zoti Sylla më ka thë qështu. Ata më thanë që me gjithë respekt për zotin Sylla, po në qitë pjesë nuk ka punue. Nuk është problem edhe nuk ka nevoj se mëj me gjujt edhe me shtru problemin këtë formë. Apo thuti me shkurtu autostradën drejtim të Gjilanit? S'ma më armenja. Po unë po thamë që ka mundësi me u siguru financim i qëndrueshëm për këtë çështje transishme pa pas nevoj me ndërhy edhe me ndamtue projektet ekzistuese. Ma shumë se ne 2-3 alternativa ekzistojnë për këtë qëllim. A një çështje që po du me thonë, buxheti i shtetit e financon Forcën e Sigurisë të Kosovës, ushtrinë e ardhshme të Kosovës. Në mënyrë transparente, ligjore, e kontrollume përmes kuvendit, në mënyrë publike, përmes paras publike, dhe nuk ka nevojë që për këto qëllime të bëhet përpjekje që prodhohen situata që ky institucion duhet mu financu edhe mënyra tjera alternative, cilat nuk janë të nevojshme dhe nuk janë diçka që i kontribojnë kësaj çështje. Prandaj, po përmbylli sa ka nevojë, kaq kanë qenë kërkesat e Ministrisë FSK-s. Ndëgjime buxhetore 100% ja kemi mbuluar kërkesat pa negociu ku ka pas edhe pjesëtar të këforit në ato dëgjime buxhetore. Pastaj, në qeveri është ngrit edhe një kërkesë shtesë për 2-3 milion. Unë si Ministri i Financave e kum përkra automatikisht. Dhe çdo kërkesë që vjen prej organizatës buxhetore, këtë rast ende që është Ministria e Forcës së Sigurisë të Kosovës, do ta ketë përkrajen e Ministrisë të Financave, Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe pa dallim politik, jam i sigurt gjithë deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Dhe nuk besoj që është mirë me ngrit dilema a kemi mjete, a s'kemi mjete. Kem mundësi me financu, i vendosëm drejt prioritetet dhe në këtë drejtim nuk ka asnjë rezervë. Faleminderit shumë.
Faleminderit. Fjalën e ka zoti Syla, replik. Faleminderit zoti ministër. Po me këto që tha, më lat kuptoj se vërtet qeverisi mungon strategjia për zhvillimin e ushtrisë. Nuk ka nevojë të presim çfarë neve na kërkojnë ata kur ne duhet ta bëjmë strategjinë tonë dhe dim as më tepër në këtë fazë kur ne do ta transformojmë, të ecim përpara. Dhe unë vërtet nuk kam qenë në resorin e buxhetit, kur kam qenë edhe në FSK, por mbi të gjitha ato që kam lexuar deri sot edhe që kam përcjellur, kam parë se është një breng, se nuk është një qasje e cila të letë kuptosh se është një seriozitet në krahasim me atë pompozitetin e deklarimeve që ka qeveria për ta bërë ushtrinë. Pse nuk është parapar që duhet të ndahet? Pse në buxhetin nuk ekziston ndarja e mjeteve që duhet bërë transform? Dhe ndoshta mund të jetë kjo një ngutije jona, por ne gjithë kemi dëshirë që ta kemi ushtrinë. Po tjetër janë deklarimet, tjetër është veprimi konkret që duhet bërë rreth kësaj çështje as të ndihshme, as të nevojshme dhe as të domosdoshme. Faleminderit. Zoti ministër, keni fjalën. Zoti Syla, besoj që ki relacione të mira me ish kolegë tu në FSK. Nuk është nashta në drejtën tem, po me gjithat të i pasë edhe ato relacionet e respektin personal, po të lësë, shkoni ditë vizitoj kolegë tu fillu pe hierarkisë më të lartë, ministrit, komandantit FSK-s, edhe thuj qëto që unë po i deklaroj publikisht. Ai ka përkra Ministria e Financave 100% kërkesat e juve buxhetore. Nëse ata kanë strategji, unë besoj që te e din, edhe besoj që e ko pjesë aty në strategjive. E me thos ka strategji, kur ti e konë aty, nuk o mati, atëhere bot pyetja çka pas këtë bo. Ka strategji. Është në detale e rregullumne, mënyra e transformimit, koha, kërkesat, buxheti ju ka aprovu sipas kërkesat tyne, jo ma pak se 100%. Nëse ka ndonjë kërkesë shtesë, pyeti, prap jemi këtu mja u plotësue. Prandaj mos të lojmë që jo edhe me bo panik, edhe me kriju hapësirë. Me kriju hapësirë me thonë, hajde tash gjejmë formë alternative të financimit të ushtrisë. Ja, ushtria financohet prej buxhetit të shtetit. Prej paras të taksapaguzëve të Kosovës, mënyrë ligjore, transparente, ku vendi aprovon buxhetin, ku vendi i prezantohen raportet financiare dhe i shikon në detale ka kanë ardhur mjetet edhe kanë dalë mjetet. Faleminderit shumë. Faleminderit. Zonja Teuta Agjew e ka fjalën. Faleminderit nën kryetari i kuvendit, të nderuar ministra, kolegë dhe ju kolege deputete. I nderuar ministër, edhe në kohën kur kam qenë në opozit, të kam falenderu për profesionalizmin, për korrektsin, mirë po sinqerisht tani më unë edhe kuptoj me këtë përmbledhje të buxhetit për vitin 2019, është e vështirë dikush me i lexu e shumë ma e vështirë edhe me i kuptu. Kështu që sado që është i detajuar, unë për vete nuk ashtë se jam profesioniste, por për ata që e hapin këtë përmbledhje në faqen e pare, i lojnë 100 tjera, e ndoshta edhe 200 e dalin fund, unë nuk besoj që munden me kuptu, por normal që janë edhe këto deklaratat që shumë herë u thanë sot edhe dje. Pra, shumë e sigurt në qeverisjen e udhëhequr nga kryeministri Haradinaj dhe partnerët, po sidomos me ju, si ministri i financave, dhe gjitha ato që ju i deklarut edhe për deklaratën financiare, jam shumë e sigurt që 14 dhjetori jo vetëm se do të kemi ushtri, por nuk do t'i mungoj buxheti asnjëherë. Për këto besoj që gjithë e kuptojmë. Buxheti për vitin 2019 është kthesa shumë e madhe pasi që ka një rritje shumë të madhe krahasuar me vitet e kaluara, posaçërisht në vitet para këtij mandati qeverisës.
Një rritje që është shkaktuar pa ndërhyrje në ekonomi dhe vetëm e vetëm nga forcimi i rendit dhe ligjit, nga liberalizimi i ekonomisë së tregut dhe lirisë më të lartë për të bërë biznes. Mund quhet buxheti i shpresës, pasi që kjo rritje do të shkaktojë një kthesë të madhe pozitive në rritjen ekonomike të vendit, më njëherë pasi buxheti të lirohet nga shpenzimet e mëdha kapitale, siç janë ndërtimi i autostradave me mjete financiare të buxhetit të Kosovës. Për fat, kjo qeveri do ta përfundojë më këtë investim, por do ta përfundojë me një shembull shumë të mirë, pa lënë anash asnjë komunë, pra u përmend autostrada për Gjilan, sado që qeverisja është e udhëhequr pra nga kryeministri Haradinaj dhe partnerët, por nuk ka lënë anash asnjë nga autostradat, pa marrë parasysh nga cila komunë udhëhiqet, por buxheti ka shku në të gjitha komunat pa lënë anash asnjë. Të nderuar qytetarët e Republikës së Kosovës, sot qeveria Haradinaj dhe ministri Hamza na ka prezantuar buxhetin që është garanti i zhvillimit ekonomik të viteve të ardhshme. Një buxhet që ka trend të rritjes nga 1.7 miliard në 2017 në kohën e Isa Mustafës, në 2.3 miliard në 2019. Për 2 vite rritje prej 600 milion euro, vetëm për këto 2 vite të qeverisë Haradinaj buxheti është rrit pra për 34% më shumë. Normal se problematike dhe sfiduesi janë, pra e thamë edhe një herë, projektet kapitale në vazhdim, të cilat ka prej tyre që janë në vazhdim për më shumë se 3 vite, që për shumë arsye nuk janë kryer duke u ndarë buxhet edhe me ka 20.000, 30.000 apo 50.000 euro për fushata parazgjedhore, siç ka ndodhur në qeverisjen Mustafa. Dhe fatkeqësisht, shumë pranë nga këto projekte kanë qenë kohën e fushatës, nga vitet e kaluara, posaçërisht kjo praktik uroj dhe besoj shumë që duhet të ndalet, pa marrë parasysh kush do të vijë në të ardhmen. Dhe besoj që kjo qeveri Haradinaj, edhe në këtë problematik, do të jetë një shembull i mirë për sanimin e kësaj problematike. Posaçërisht ky buxhet ka disa dobësi që në krahasim me anet pozitive janë të vogla. Është buxhet që do të shënojë në histori kthesën e madhe në zhvillimin ekonomik të Kosovës përmes krijimit të vendeve të punës për të rinjt dhe gratë dhe qytetarët e Kosovës në përgjithësi, përmes krijimit të lehtësirave biznesore më të nevojshme në ekonominë e tregut dhe integrimit shumë më të lehtë Kosovës në ekonominë e madhe të Bashkimit Evropian. E përgëzoj edhe një herë dhe mbështes ministrin e financave dhe partnerët, kuptohet të gjitha, për buxhetin e këtij viti 2019 dhe uroj që duke filluar nga ky vit 2019 të realizojë në tërësi programin qeverisës dhe t'ia krijojë Kosovës perspektiven e plotë evropiane. Për shumë kolege deputete që edhe neve që vim nga cili do rajon, i kemi edhe shumë kërkesa që gjatë amendamentimit ne do të besojmë që sa është mundësia që ato të inkorporohen. Palon anash që arsimi ka një rritje në total prej 300 milionëve, ashtu siç e tha dhe ministri i financave, edhe shëndetësia me 234 milion, por prapse arsimi ka nevojë edhe për rritje të tjera. Dhe unë jam e sigurt që nuk do të mungoj edhe gatishmëria e ministrit financave për ta mbështetur në periudhat kur krijohet edhe mundësia. Është një kërkesë e komunës Gjakovës e vazhdueshme që stadiumi i qytetit pra të vllazënimit në Gjakovë të fillojë në 2019 dhe gjatë bisedimeve që kemi pas edhe me ministrin e kulturës, po edhe me ministrin Hamza, jam shumë e sigurt që në vitin 2019 në komunën e Gjakovës do të fillojë ndërtimi i stadionit pra të vllazënimit. Për ata deputet që janë Gjakovës, po që Gjakovën e shohin vetëm në televizion, ju them që në Gjakovë po punohet. Impjanti ujra vëzeza që u përmend më herët këtu, për ata që nuk janë dhe nuk jetojnë atje, po janë Gjakovës, unë ju them që unë po e shoh çdo ditë duke u punu. Për me pa apo punohet duhet me shku atje me pa në vend. Dhe është një investim i menaxhimit mirë nga kryetari i komunës në bashkëpunim edhe me qeverinë gjermane. Gjithashtu, bukurinë e qytetit Gjakovës po ja shton lumi krena, që për dikën ka qenë e pamundshme, ndoshta e pa imagjinueshme që do të realizohet për një mandat 4 vjeçar, po flasim për më pak se 1 vjet, që atje është duke u punu me shpejtësi shumë të madhe. Gjitha këto munden me shku me vizitu në qofse nuk besojnë. Kemi disa probleme të vazhdueshme
për palestrat sportive dhe ankesat e kryetarëve të komunave për mos menaxhimin e tyre, pra qeveria qendrore duhet mendoj jo vetëm të investojë në palestrat sportive në komuna të ndryshme, kemi pasur në Klinë edhe në komunat e tjera, që problem kryesor tani e kanë menaxhimin, mirëmbajtjen e tyre. Pra nuk kanë punëtor për të mirëmbajtur. Në këtë rast e los ministrin e financave që mos të lejon pra që investimet që kanë ndodhur pra të mbesin për shkak të mirëmbajtjes. Kemi disa kërkesa, normal që fatkeqësisht numri i nxënësave çdo ditë po bie, mirë po unë kërkoj që shkolla fillore në Junik Edmond Hoxha e premtuar për vite të tëra ende nuk është fillu, pastaj shkolla fillore Lan Selimi në fshatin Lumbardh. Gjithashtu unë besoj shumë që në këtë vit, pra në vitin 2019 do të filloj. Shkolla fillore që u përmend më herët edhe nga kolegu im Hajdar Beqa, gjithashtu është një shkollë që është në Dëmjan të Hasit, pra shkolla Durak Ahmeti. Për punëtorët e viteve të 90-ta, ligji ka kaluar në Komisionin për Buxhet e Financa dhe nga fjala e ministrit Financa unë besoj shumë që ky ligj pra pritet në leximin e dytë dhe fillimi i zbatimit e tij do të jetë pra që në ditët e para, nga se kemi marrë edhe besimin e ministrit Financave. Për pensionistët kontributdhënës, sado që kanë një rritje për 15%, mirë po kanë bënë një kërkesë dhe për shkak të agjendes së kuvendit ende nuk po henë rendite, se problemin kryesor këta pensionistë kontributdhënës e kanë të përvoja punës që kërkoj udhëzimi administrativ pra nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale të ndryshohet prej 15 vitesh në 10 vite, nga se nuk është problemi i tyre, por është problemi i kohës së para luftës që e dim çfarë rrethona ata kanë punu. Megjithatë, unë e kam edhe një listë përpara të investimeve në Universitetin e Prishtinës që në qeverisin e kaluar kanë qenë shumat minimale, për mbarmendjen e kolegëve që kanë qenë edhe mandatet e kaluara, ndërtimi i objektit për Fakultetin e Shkencave Matematiko-Natyrore janë nda 700.000 euro, pastaj rivitalizimi i laborantëve në Fakultetin e Shkencave Matematiko-Natyrore janë nda 1 milion euro. Pra, renovimi i objekteve universitare 800.000 euro, po flasim, s'po i përmend të tjerat me qindra mijë euro, sado që janë të pamjaftueshme. Por para se ta përfundoj, më duhet t'i kthehem pak një diskutimit te kolegu Selmani, cili nuk është këtu, për një qendër pra projektin e shtëpisë së kulturës në Suarek, e cila është nis pa leje urbanistike dhe pa pëlqim urbanistik, është nis në kohën e fushatës duke premtu pra nga kolegu i tij Sali Aslanaj, që po rregullohet brenda 2 viteve, mirë po s'ka pas buxhet mjaftueshëm, thash pa projekt, pa plan urbanistik, pa buxhet, por në fushat me 2 drasa, janë fotografit, mundet me pa zoti Selmanaj, dhe ju ka dhënë normal një kompanie të LDK-s, që për gjithë qytetarët e Suareks po më shkruajnë. Por është edhe stadiumi në Suareks që është i marrën pra nga kompania e NIP-it të ish kryetari Suarekes, i cili fare nuk komunikon me komunën për të punuar në stadium. Dhe uroj që zoti Selmanaj të bën. Faleminderit, fjalën e ka zoti Ilir Deda. Faleminderit shumë. Ministër, mu vjen shumë keq që ju lojnë juve kështu kolegët, ju vetë ta merrni barën e prezantimit të këtij buxheti, sidomos kur ka të bëj me fusha cilat ju direkt nuk i mbuloni, dhe më duket që nuk keni me mujt me dhënë përgjigje adekuate. Edhe unë po fokusona në 2 fusha kryesore, cilat për që të mos përsërite me kolegët e tjerë, cilët kanë diskutuar dje dhe sot. Para, prej buxhetit unë nuk e shoh si e interpreton qeveria çnjohjet cilat i ndodhin Kosovës. Ju them. Do më thonë, nëse na e shohim këtë si luftim të sovranitetit dhe shtetësisë të Kosovës, edhe se çnjohjet e sot ka qenë 12 apo më duket, i shohim si rrezikim të sigurisë nacionale, pse nuk reflekton kjo në buxhetin për politikë të jashtme? A ka qeveria e Republikës Kosovës koherencë ndërmjet qëndrimeve publike politike dhe përkthimit në politika
afat mesme të paktën të kësaj çka po ndodh me vendin tonë. Ne jemi duke pas këtë diskutim thuse kur gjë s'po ndodh rreth nesh, edhe thuse nuk po pakohet numri i shteteve cilat e kanë njoftë Republikën e Kosovës. Ku është ministri i jashtëm? Nuk është. Dhe po du me shifra. Dhe më thonë, na për vitin e ardhshëm, apo ju, e keni para pa buxhetin për politikë të jashtme 32.5 milion euro. Për cilave 23 milion e gjys shkojnë për ambasada. A ka marrëdhënie të reja diplomatike? A do të vendosen, a do të hapen ambasada në vende tjera? A do të ketë politikë më agresive e frytdhënëse të jashtme Republika e Kosovës? Me shtete cilat na ka njoftë, e me cilat për ndryshe ende s'kemi vendosur marrëdhënie diplomatike? Jo, kjo nuk e parashe. Atëherë ku po flasim na për sukses të vendit tonë? Ndër mundet flitet për suksesin e vendit tonë. Dhe edhe njëherë ku është përgjegjësia e njerëzve kyç në këtë fushë? Pse nuk janë sot këtu? Nuk ka punë më të rëndësishme se sa me arë sot në kuvendin e Republikës Kosovës edhe me diskutu edhe si do të sillet shteti jonë karshi çnjohjeve. Dhe atë reflektohet kjo në buxhetin e shtetit tonë. Jo, nuk janë. Se po mëroni hajtë s'ka gali atje që na ka çnjoft edhe një shtet. Në vitin e ardhshëm nëse rritet ky numër, apo mendojmë që kemi me zgjedhje nëpërmjet dialogut me Serbinë. Nuk e kemi të qartë. Kjo është vërejtja ime kyçe. Do të thonë, jo që buxheti nuk ka mangësi të tjera, po e tregon që nuk ekziston politikë mirëfillt të qeverisë. Edhe është vazhdimësi e mos planifikimit mirëfillt të projektimit shtetit tonë në fushën ndërkombëtare. Dhe rrjedhimisht kur ne themi ne do të antarësohemi gjithë ato organizata ndërkombëtare vitin e ardhshëm, kjo nuk është paraparë në buxhet, as e planifikuar, sepse janë vetëm llafe. Nuk janë të mbuluara me veprime. Edhe e tjetra, e dyta, ka qenë mu ende vjen keq që kuvendi, i cili është institucioni më i lartë në këtë shtet, parap ka me pas buxhetin më të ulët se Radio Televizioni i Kosovës. Mos pritni mundësi që deputetët e kuvendit Republikës Kosovës me e kry punën e tyre mirë kur buxheti nuk është i tillë. Edhe këtu çdo deputet duhet me pas problem me këtë. Nuk mundeni ne me fol për ndarjen, për parimin e ndarjes pushteteve, për kontrollin e mirëfillt të legjislativit ndaj ekzekutivit, kur buxheti jonë është prap i parapartë jetë më i vogël se i RTK-s. Si jemi serioz, zonja zotri? Nuk jemi. A e kemi obligim që sa vjet që kuvendi Republikës Kosovës me pas buxhet autonom nuk mos me na e caktu qeveria? Është paktën për mu hera e 4 për buxhet që e diskutoj çështjen e problemit të mbajtjes së qëllimshme të kuvendit institucion të dobët. Edhe kur dizajnohet një institucion me qenë i dobët, nuk mundet me e kry obligimin e vetë kushtetuese demokratik. Edhe kjo duhet jetë me rëndësi që të reflektohet për lexim dytë. Të dy çështjet, po du me ju thonë, zoti ministër, edhe politika e jashtme, edhe rrezikimi i sigurisë shtetënore e sovranitetit me çnjohjet, për lexim dytë, a edhe kuvendi i Republikës Kosovës. Faleminderit shumë. Zoti ministër, e keni fjalën. Zoti Deda, faleminderit shumë për diskutimin. Se përket buxhetit ka rritje të buxhetit për Ministrinë e Punëve të Jashtme. Unë nuk besoj që jenë me të punë pa u krye për shkak mungesës të parave. Se përket buxhetit për kuvendin e Republikës të Kosovës, unë gjithashtu mendoj se ka pas financim, po të ke fundit buxhetin e aprovojnë deputetët e kuvendit e Republikës të Kosovës. Dhe aq jo qeveria, ne propozojmë, kuvendi aprovon. Dhe nëse kuvendi
edhe deputet konsiderojnë që duhet me pas pare më shumë për që çështje është në autoritetin e deputetve. Po me bo frigona që me bo buxhetin për kuvendin e Republikës Kosovës të pas për bazë që deputet kërkojnë llogaridhënie, disiplinë, transparencë, mos pesvoglojnë buxhetin. Po për ndryshe, aq sa kërkohet për kuvendin e Republikës Kosovës buxhet, sigurisht se ne kena me përkra, për shkak se janë disa organizata buxhetore. E në mesin e tyre është edhe kuvendi i Republikës Kosovës që nuk e rrezikojnë stabilitetin makrofiskal. Nuk është kërkesa e deputetëve dhe kuvendit e atill që mundet me ardhë në vendin në një situatë që mos me përkra. Prandaj aq sa ka pas kërkesë prej kuvendit, na e kemi financu. Nëse ka diçka shtesë, pres edhe mirëpres ndonjë amandament gjatë punës në komisione dhe unë si Ministri i Financave do ta përkraj. Faleminderit. Zoti Deda dëshon fjalën prapë për interpellancë. Po ashtu siç edhe thash, është dashur të jetë ministri i jashtëm sa i përket politikës të jashtme këtu, apo dikush tjetër nga qeveria që është përgjegjës, unë nuk thash s'ka pare për me u zbatu politika e jashtme, po s'ka politikë të jashtme koherente drejt asaj çka ndodh vendit Republikës Kosovës. Edhe këtu ministër ju s'keni çka me thonë sepse s'është dika fusha juaj, po pajtohemi. Asaj përket kuvendit Republikës Kosovës, na jemi kuvendi i dizajnuar më i dobët në Ballkan. Është i dizajnuar i tillë, edhe buxheti për vitin e ardhshëm nuk e reflekton as rregullat e procedurës të reja që kemi me aprovu. A po dini? Do të thonë nuk po reflektohet ajo çka na po votojmë as për veten tonë. A do të më pas, do të thonë për me pas seriozitet më të madh institucional, e këtu s'keni nevojë ju me mu përgjigj ministër sepse kjo ka të bëjë me neve këtu, deputet që jemi zgjedhur, duhet edhe buxheti i kuvendit Republikës Kosovës të jetë i dizajnuar i tillë që të ketë hapësirë për këtë lloj serioziteti cilin gjithë e kërkojnë ndaj nesh edhe ne për vetës tonë. Faleminderit. Në qoftë se nëse mos po flas për këtu se po du me dalë poshtë, po fjalën e ka zonja Liria Kajtasi. Kujtim apo vjen paksit. Faleminderit nën kryetar, të nderuar ministra. Janë tamam dy ministra të cilëve do të adresoj edhe fjalën time, të nderuar kolegë deputet. Ajo cilën du ta prezantoj këtu është kujdesi cilin e bëjmë edhe gjatë punës në komisionin cilin jemi, të drejtave të njerëzit, duke parë atë që ngacmon atë drejt njerëzore apo edhe acaron vetë qytetarët tek pabarazia financiare e cila u adresohet atyre. Ndoshta për ta pa më qartë këtë të nderuar, po e rikujtoj një çështje, rritja e pagës për vetveten që i pati bërë kryeministri kap të vlerën 7 fish më të lartë se sa paga mesatare një shërbyesi civil, apo krahasuar me shërbimet sociale i bie që paga e kryeministrit arrin vlerën e 29 familjeve përfituese, ose me pagën mujore të kryeministrit ushqen 145 persona në asistencë sociale. Ndoshta këtë e përmend edhe një herë, e di se ju kam adresu drejt për drejt edhe ministrit të punës dhe mirëqenies, duke qenë njëkohësisht se është edhe kryetar i Këshillit Ekonomiko-Social, i cili i duhet me baraspeshu edhe zhvillimin ekonomik për të mos e cënua atë, por njëkohësisht duke qenë të kujdesshëm për gjitha kategoritë, ndoshta do të ishte dashur më tepër që të jetë një intervenim më i shtuar në mënyrë që qytetarët tonë të mos jenë të pakënaqur që pastaj të bien pre e shumë gjërave tjera që për fat keq po na ndodhin. Si komision kemi vizituar shumë kategori, cilat nga kjo psojnë nga kjo pabarazi, kemi vizituar të privuarit nga e drejta e lirisë apo personat në përburgje, dhe ka qenë edhe mshme që një pjesë e të rinjve atje
përveç aty është edhe pjesa tjetër e personave të cilët janë në Institutin e Forenzikës dhe kemi vërejtë se çështjet që duhet mbulohen për ata janë jashtëzakonisht të pambuluara financiarisht. Ka institucione të cilat e kanë problemin edhe statusit të tyre, nga se mvaren nga shumë ministri dhe asnjëra ministri nuk është përgjithse mjaftueshëm. Po ka institucione që po ashtu mvaren edhe nga niveli i qeverisjes, lokal edhe qendror, edhe po ashtu mbeten të pambuluara financiarisht. Dhe në këtë kategori hin pjesa e strehimorëve dhe edhe ne sot besoj ju secili deputet e keni pranuar një shkresë edhe nga rrjeti i grave të cilat e bëjnë prezentojnë shifrat të cilat për çdo njeri të ndërgjetshëm për pas që duhet dhezët alarmi janë edhe friksuese për të pasë për çdo ditë rritet numri i viktimave të dhunës familje. Kjo nuk vjen rastisht, vjen nga krejt pabarazia sociale cilin e shohëm dhe dallimet sociale që i ndodhin kësaj shoqërie. Si rrjedhojë e kësaj kemi këto problemet nga të cilat përveç një kategori po them që është ndoshta konsiderohet më e lëndueshme e pëson çdo ditë, po më dhëmshmja është edhe ajo e fëmijëve dhe e nxënësve përgjithsisht. Nuk është dashur të tolerohet asnjëherë duke qenë se bartin plagët e luftës që shkollat tona të jenë pa psikolog, nga se kjo pa ashtu ka ndikuar që ata të binë prej e abuzuesve të ndryshëm edhe dilerëve të drogës dhe numri i madh i përdoruesve me dhjetra mijë është shqetësues për secilin prej neve. Prandaj adresimi i këtyre çështjeve në buxhet kishme e zbut dhimbjen e cila po e prek trit edhe po krijon pakënaqësi që ata nuk po e shohin perspektivën e vend. Në buxhetin e vitit kalum kemi pa se për të rrit punësimin, nga se informaliteti ka ndiku që ndoshta shumë të punësuar të diskriminohen në vendet të tyre të punës, po përgjithsisht edhe shkolla e lartë e papunësisë që më së tepër më përshkruhet grave dhe të rinjve, kemi kërkuar që të shtohet numri i inspektorëve, është bërë mirë që është bërë një shtim. Nuk jam krejt optimiste që do të drejtësohet, padrejtësia megjithatë besojmë se diçka do të ketë përmirësim, por gjëja e cila ka preokupuar popullatën këtë vit ka qenë edhe kualiteti i ushqimit të cilin e përdorim ne. Për këtë arsye besoj një kontroll më i shtuar në kualitetin e ushqimit do ta kishin bërë edhe vetë inspektorët sanitar dhe shtimi i inspektorëve sanitar natyrisht se do të ndihmonte po themi ta përmirësoj këtë çështje, cilën edhe ju keni pas gatishmëri në një mbledhje nga të komisionit ku kemi biseduar rreth dëmeve që po shkaktohen nga moskontrolli i ushqimit. Krejt këto bashk janë gjërat të cilat besoj se duhet i përmbaj ky buxhet në mënyrë që të mos shkaktohet apo të llohet edhe më tepër hendeku edhe gjinor, nga nuk u ndala te ndarja buxhetore apo buxhetimi gjinor, buxhetimi i përgjithshëm, nga se përmenden disa nga folësit më herët, por ky buxhet duhet ta ketë parasysh, ta respektoj këtë se është obligim ligjor, nuk është vetëm i thënë dhe shumë gjëra tjera. Besoj krejto do ta ulin hendekin përgjithsisht social mes kategorive në mënyrë që të mos manifestohet me forma të ndryshme të pakënaqësisë. Presim që konkretisht t'i bartim si amandamente në mënyrë që t'jenë të përfshira në këtë buxhet dhe që t'a gjejnë zgjidhjen edhe brenda këtij viti, po edhe ato që janë obligime ligjore të bartura nga viti në vet. Faleminderit. Tani fjalën e ka nën kryetari i Kuvendit zoti Haliti, pastaj deputeti Arbër Rexhaj. Zoti Ministër Hamza, ministrat në rumë, kolegë, deputet. Spari duhet përgëzoj ministrin sot. Okej. Që po përballet edhe me kërkesa të OJQ-ve që sjën për këtë parlament, edhe me kërkesa të tjera
për cilat do të thoja ministri nuk është kompetent. Në çdo qeveri, në çdo legjislaturë, çdo vit kur të miratohet buxheti dhe kur diskutohet buxheti, zakonisht ministrat janë rresht të rreshtuar mbrapa kryeministrit. Fatkeqësisht ne nuk e kemi këtë gjendje, por kemi 3 përfaqësues, respektivisht 4 përfaqësues të 4 grupeve parlamentare, por si kemi ministrat të cilët duhet të japin llogari dhe duhet të sqarojnë lidhur me buxhetin. Unë kam një qasje tjetër ndaj buxhetit dhe ndaj diskutimeve, sepse nga njëherë për neve është krejt normale që diskutojmë për interesa dhe elektorale personale, por edhe për interesat lokale, cilat qytetarët dhe ata votuesit na kanë porositur, ose kanë kërkesa edhe individuale ndaj secili deputet dhe ndaj qeverisë që me siguri i ka pas parasysh gjitha kërkesa. Unë dëgjova që do të rritet buxheti i shtetit dhe është mirë, është e arritur, por desha ta kem një qasje lidhur me këtë tjetër. Ne po flasim për rritjen e buxhetit, po ne s'patëm një raport të sakt, të thukt, se si do të rritet ky buxhet. Unë kam vrejtet e mia për shembull, se nuk ka një raport se cila është gjendja reale në raport shtet taksa pagus dhe shtet tatim pagus. Pse po e them këtë? Vazhdimisht kemi vrejtje në për komuna, të cilat nuk janë ose nuk arrin që ti mbledhin taksat dhe tatimet, dhe pastaj buxheti i shtetit duhet të ndërhyjë për t'i plotësuar nevojat e shtetit, e qyteteve, e komunave respektivisht. Do të shoja ta dija cila është ndërhyrja shtetërore, ose ndërhyrja e agjencionit të tatimeve, taksave, që është ATK-ja, në raport me këta që nuk paguajnë taksat dhe obligimet për shtetin. Sa kemi të dënuar, sa kemi në akuzë, dhe pse nuk i paguajnë, pse nuk ndërmerr konkretisht shteti masa ndaj atyne që abuzojnë me detyrimet që kanë ndaj shtetit dhe ndaj qytetarëve. Nuk ka obligim vetëm shteti ndaj qytetarit, por qytetarët duhet i kryjnë obligimit e tyne me qëllim që shteti t'ju bëj shërbimi atyne. Nuk e kam qartë cili është rezultati. Cila është gjendja, më thuni ministër, tek ndërmarrjet e mëdha private, të cilat abuzojnë me punëtorët e tyne dhe shfrytëzojnë atë pjesën që do të thoja kemi rrogën minimale sa është 170 euro, dhe duhet ta kemi parasysh që kush në Kosovë sot punon një muaj ditë për 170 euro. Shumica këtyre ndërmarrjeve i paguajnë me rroga 170 euro përmes sistemit bankar dhe në fakt u japin rrogë pjesën tjetër të pagesave në zarf dhe a dini pse? Për të mos i paguar obligimet ndaj shtetit. Nuk e di se çfarë kontrolli ka qeveria e Kosovës në raport me këto ndërmarrje, që të mos i përmeni me emra, sepse mund del gjiz. Unë kisha kërku që të kemi të dhëna për këtë dhe ndoshta do të kishte ka nevojë që qeveria të miratojë një ligj lidhur me këtë variant ose këto abuzime që bëhen
me buxhetin e shtetit dhe ndaj atyre që keq përdorin. Se ajo është para e shtetit, që ata që se paguajnë obligimin ndaj shtetit, ata vjedhin shtetin. Të kenë masa ligjore për evazion fiskal, përfitime enorme dhe të cilat nuk janë tatuar asnjëherë. E përmeni dikush Agjencionin e Kontrollit Ushqimeve dhe vërtet ne kemi një situatë krejtësisht jo në rregull, mos ta quaj abuzive, sa i përket kontrollit ushqimeve në Kosovë. Kudo në botë ka dy organizata ose dy sisteme, një i bujqësisë që kontrollon ushqimin e kafshëve, që kontrollon bimësinë, që kontrollon gjithçka që ka të bëjë me bujqësinë, dhe një tjetër që mund të jetë tek Ministria e Bujqësisë e shëndetësisë ose kudo, por me obligim që të raportoj në Kuvendin e Kosovës. Të raportoj para qytetarëve të Kosovës për cilësinë e ushqimeve që përdorim ne sot dhe nesër dhe çdo ditë edhe fëmijët e tonë. Pra, nuk është në rregull, po mendoj unë, deklarimet që ushqimet janë të mira, që nafta është e mirë, që nafta e ka një farë kontrolli të atyre që e shesin naftën e të gjitha tjera. Një problem tjetër se koha po ikën është çështja e ruajtjes së florës dhe faunës në Kosovë, veçanërisht e pyjeve dhe lumejve, të cilat janë për mua janë shumë shqetësuese. Dhe nuk e di a keni ndërmarrë diçka që ta rrisni punëtor të cilët ose rojet e pyjeve dhe të rregulloni një ligj i cili garanton rojen e pyjeve të cilat janë realisht mushkrit e qytetarëve, të cilat janë duke u pre pa kriterium. Bile kam rastis që edhe një herë, jo shumë herë, një roje e pyllit, e cila është ngarkuar për të ruajtur pyllin, ngarkon të dru për veti, ose për dikën tjetër, nuk e marr vesh. Kështu që unë mendoj që është obligueshme që të shohim mundësinë e lidhjes së Kosovës dhe di projektit Kosovës për të lidhur me gasjellsin TAP në Shqipëri, me qëllim që me kohën të përgatitemi që ai fyti furnizues i Ballkanit dhe Evropës që vjen përmes Shqipërisë ta furnizojë dhe Kosovën me gaz për ta penguar dëmtimin e pyjeve për shkak të se vërtet duhet ngroja. Po mbi gjitha do të sigurohej përmes saj edhe mbrojtja e qytetarëve që të cilët ngrohen me qymyr dhe do të pastrojë dhe ambienti, siç po themi ne. Nuk kam qare po e përmend një situatë që ne po prodhojmë rrezik për qytetarë dhe për komunikacionin, veçanërisht do të përmendja autostradën Prishtinë-Pej, e cila është qëndruar në një qatë themone, por aty s'ka siguri as shoferi, as kamsori, as biciklisti, as kush, sepse autostrada është e lidhur me oborret shtëpia. Unë nuk e di që ka kësi lloj autostrade ku në botë. Shifni mundësinë që të paktën pjesa tjetër autostradës të kaloj siç kalojnë autostradat krejt botës larg zonave të banuara, sepse edhe ato autostrada që nëpër Evropë kalojnë nëpër zonat e banuara në shumë të rasteve ose janë të detyruar ta shmangin, ta bëjnë një autostradë tjetër ose bëjnë tunele për të mos e penguar dhe komunikacionin dhe për të mos e ndotë ajrin dhe për të mos pas kontakt me kamsor, me biciklista, me kutadion, me të tjerë, të cilët do të duhet kishin një kalim tjetër përmes rrugëve nacionale dhe jo autostradave. Desa të them edhe diçka sa i përket çështjes së doganave, por
ju e dini sa është kontrolli i qarkullimit mallnave pa dogan, dhe po besoj që do të ndërmerrni masa dhe më të ashpra që të mos ketë kalim të mallnave pa dogan në mënyrë abuzive. Jam dakord plotësisht me Ilir Dedën që e përmeni buxhetin e parlamentit. Kemi 10 vjet që Bashkimi Evropian kërkon që buxheti i parlamentit Kosovës të jetë i pavarur nga qeveria. Kjo nuk po ndodh asnjëherë. Po kemi edhe një situatë interesante që buxhetin e Kuvendit Kosovës është përpjek dhe ka zvoglu vazhdimisht Komisioni për Buxhet dhe Financa i Kuvendit Kosovës. Edhe kjo është e vërtetë. Janë disa çështje për të cilat vërtet duhet kemi parasysh dhe në fund unë nuk e di. Më thonë, për 5 vjet kemi 11 milion fiks, buxhet s'kemi ma shumë. As ma pak, as ma shumë. Tani në qoftë se është kështu e preme, mojmë kështu si qështë. Por, sa i përket buxhetit për arsim që u tha është rritur. Ne e dim që po prodhojmë, si që tha dikush, kartona dhe jo diploma. Shumicën e rasteve në Kosovë. Prandaj kësaj duhet të japim fund dhe po mendoj që përmes një sistemi të krijimit të në një mënyrë ose në tjetër, të japje se subvencioneve për studentët e shkelqyr me dheqe, studentë e eksilencës, të bëhet një buxhet për këtë kategori dhe për fushat e caktuara të studimeve që duhet i kryejnë studentët dhe jo për të trajtuar njësoj sikur disa që shkojnë dhe morrin diploma dhe sikur ata që mësojnë dhe nuk arrijnë të punësohen. Por mendoj që studentët të quaj të eksilencës që i kam parasysh edhe unë dhe jo, mendoj që duhet të mbështeten për shumë arsye. E para, që ata duhet të shërbejnë Kosovë dhe ata duhet të jenë faktorët kryesor të zhvillimit Kosovës. Megjitha, zoti ministër, të falenderoj për gatishmërinë tuaj për t'ju përgjegjë të gjithë deputetëve, por besoj që kolegët tuaj nuk janë në nivel të detyrës, sepse është dashur që edhe ata të përgjigjen për fushat e tyre, edhe për pjesën e buxhetit që ka të bëjë me ministrit ose që kalon përmes ministrive të tyre, duke përfshi këtu edhe buxhetin që kalon dhe që jepet për bordet e ndryshme dhe agjensionet e pavarura, të cilat vërtet janë shumë dhe disa prej tyre janë shumë abuzive. Faleminderit. Sukses. Faleminderit, Ministri Lekaj ka kërkuar fjalën. Ndërkohë vrej që arbre është tërhequr pas ministrit. Faleminderit nën kryetar, nderuar deputet, sa i përket rrugës apo autostradës Prishtinë-Pej, mendoj që është histori në vete dhe plotësisht pajtohem me atë që e tha nën kryetari i parlamentit, zoti. Ajo që mund të them, traseja e rrugës Kiev-Zahat me gjatësi prej 32 km përshkon fshatrat Rigjev, Glarev, Gjurgjevik i Madh, Klin, Zajm, Drenoc, Sferk, i That dhe lidhet me Zahaq me rrugën nacionale e 9, ku tash është zgjeruar dhe ka përfunduar dhe mund t'i bashkohet kësaj autostrade. I tërë buxheti është siguruar nga IBRD-a dhe IBF-i dhe 38 milion janë nga buxheti i qeverisë të Kosovës. Dhe ne do të mundohemi që t'i ikim vendbanimet dhe me të vërtet që mos të kenë pengesa qytetarët. Gjendja tanishme
është jo e mirë dhe pajtohemi gjithë dhe ky projekt është stërgjatur me vite tëra, por do të filloj në vitin 2019 dhe do të përfundoj në vitin 2020. Faleminderit. Faleminderit. Fjallën e ka Ganimete Muslima, s'është? Okej. Atëherë fjallën e ka Valon Ramadani. Faleminderit kryesues, të nderuar deputet, të dashur qytetar, më lejoni t'ju rikujtoj, pasi mund të keni harruar nga debati i vitit të kaluar për buxhetin, se çdo vit ne me ngritje dore i paguajmë afër gjys milion euro mbi 20 punëtor të spitalit të Shtërpsës, i cili nuk funksionon fare. Pra, edhe në këto momente, kur po flasim, spitali për ndërtimin e të cilit janë investuar miliona euro që nga viti 2011 është jashtë funksionit. Ngjashëm, banorët e fshatit Greme të komunës së Ferizajt vazhdojnë të mos kenë ujë të pijes dhe pse nga buxheti i shtetit janë dhënë parat për ndërtimin e ujësjellësit. Në situatë të ngjashme janë edhe Komogllava dhe shumë fshatra tjerë në qytetin e Ferizajt, ku edhe pse gypat për ujësjellës janë vendosur që disa vite, ata ende nuk kanë ujë të pijes, e tashmë edhe rjeti ka filluar të dëmtohet. Qindra mijëra euro janë quar dëm për ujësjellësin, ujin e të cilit nuk mund ta përdorin banorët fare, pasi është i papishëm. Edhe më keq është situata me ujërat e zeza në të gjitha fshatrat e Ferizajt, si dhe në komunat përreth. Të respektuar deputet, qytetarët që më së shumti kontribuojnë për mbushjen e këtij buxheti, për të cilët ne do të vendosim sot si ta shpërndajmë, përfitojnë më së paku nga shteti. Ferizaj jep mbi 300 milion euro në vit, ndërsa janë parapar investime 51 euro për kokë banori nga buxheti i shtetit. Apo 2 euro më pak se Deçani i kryeministrit Ramush Haradinaj, apo Joniku që qeveriset nga partia e kryeministrit, ku investimet për kokë banori janë 169 euro. Do të ishte shumë më mirëpritur dhe për të lavdruar nëse shtohen investimet edhe më tepër në zonat edhe më të thella të Kosovës. Por nuk është as pak e drejtë që nga rreth 62.4 milion euro që parashikohen të investohen në komuna nga Ministria e Infrastrukturës, shuma më e madhe apo rreth 32% do të investohen në komunat e menaxhuara prej subjektit politik AAK. Kjo është absurde, të nderuar qytetar. Buxheti i shtetit nuk është buxheti i familjeve të pushtetarëve që mund të orientojnë ka të dojnë, por janë taksa të secili qytetar që paguan për përmirësimin e rrugëve, shëndetësisë, arsimit e ambientit. Praktike njëjtë e ndarjet buxhetore është ndjekur nga të gjitha partitë në pushtet, të cilat investimet i përkthejnë vetëm në votë e jo në përmbushjen e nevojave të qytetarëve. Për këtë arsye, edhe në këtë buxhet kemi më shumë para që do të shkojnë në asfalt e paga. Prap kemi një qeveri të asfaltit që as këtë punë nuk e kryen si duhet. Rrugët asfaltohen vetëm në lokalitete ku interesat partijake e jo për nevojat të qytetarëve. Banorëve të fshatrave Tërn, Bablak në Ferizaj, nga pas lufta u është premtuar asfaltimi i rrugës, madje edhe nga vetë kryeministri i tanishëm. Por banorëve të fshatit Tërn e Bablak, jo vetëm se nuk është bërë rruga e re, por sa herë që bie shi, u vërshohen edhe shtëpit. Ngjashëm është gjendja edhe e rrugës në Mirësal e disa fshatra të komunës unë. Të dashur qytetar, nuk është pra buxhet i zhvillimit ekonomik, nuk është buxhet që përmirëson cilësinë e arsimit në Kosovë, edhe pse është rritur buxheti në arsim. Shpenzimet për arsim dhe përmirësimin e cilësisë, për shembull, pajisje laboratorike, aftësim të mësimdhënësve, hartim të kurrikulimit janë të papërfillshme. Mbi 2/3 e shpenzimeve kapitale në arsimin parauniversitar janë projektet e vitit 2018. Pra, edhe në vitin 2019, prioritet në buxhet nga Ministria e Arsimit pritet të ketë ndërtimin e objekteve shkollore ku do të ndërtohen 38 të tilla dhe një numër i sallave sportive. Mirë po, problem në arsim mbetet cilësia,
përgjithsisht e dobët dhe mës përshtatja e programeve të arsimit me nevojat e tregut. Të nderuar deputet e të respektuar qytetar, ky buxhet nuk është buxhet i zhvillimit, kjo tashmë u tha këtu. Por për më keq, ky buxhet ka filluar të haj edhe fundin e privatizimit, i cili ka qenë shpresë në përkrajen e prodhimit vendor. Kur është ndryshuar ligji për AKP-n, është premtuar që këto para do të shkojnë vetëm për projekte zhvillimore. Të nderuar deputet, këto para po shkojnë në mbulimin e gabimeve të qeverisë, ndër të tjera për të paguar dënimin e Bektelenkas për autostradën Prishtinë-Hani-Elezit. Më kujtohet që vitin e kaluar, kur po diskutonim për buxhetin, në bazë të ndarjeve buxhetore, shihej se parat ishin destinuar për luks dhe komoditet të qeveritarëve. Por nuk kam besuar se situata do të përkeqësohej kaq shumë deri sot. Qeveritarët duket se nuk kanë dëgjuar fare nga ajo çfarë është thënë. Në vend se t'i ulin lukset, kryeministri i ka rritur pagën vetes dhe zyrtarëve të tij. Në vend se të na sjellin njohje e të na liberalizojnë vizat, ministrat kanë shpenzuar para të qytetarëve nëpër ekskursione nëpër Evropë. Por, të nderuar, ky buxhet nuk është i kryeministrit e i ministrave, por është i qytetarëve dhe duhet të destinohet për të mirën e tyre. Ju faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka Valentina Bunjaku. Përshëndetje, i nderuar i kryesues, të nderuar deputet, të respektuar qytetar të Republikës Kosovës. Derisa ne po diskutojmë për ligjin më të rëndësishëm të Republikës së Kosovës, fillim e mbarem ministri i arsimit ka mungu dhe nuk është këtu, me që na secili prej deputetëve i kemi sektorët e ndomë dhe në këtë rast ministri i arsimit nuk ka qenë në sallë derisa është diskutuar për buxhetin e arsimit. Ministri Hamza është këtu dhe ka përcjell fillimisht prej fillimit kërkesat e tona si deputet sa i përket buxhetit, po për arsimin besoj që llogaridhënia i takon ministrit të arsimit. Dhe ky projekt buxhet për vitin 2019 është i pamjaftueshëm sidomos në sektorin e arsimit. Derisa ministrat të cilët vazhdimsi mungojnë në seancat e kuvendit e sidomos edhe në kohën kur është duke u debatu për projekt ligjin kaq të rëndësishëm, ministrat nuk janë këtu derisa kanë të qartë gjithë qytetarët tonë se këta ministra i marrin pagat e manjme nga ky buxhet i Republikës Kosovës. Dhe tani sot ne po diskutojmë për një projekt ligj kaq të rëndësishëm dhe sektori i arsimit, buxheti i sektorit të arsimit është i pamjaftueshëm për arsim, të e pas parasysh se arsimi është shtylla kryesore e një shteti apo i një vendi. Duhet thënë thjesht se në sektorin e arsimit ka shumë problematika të mëdha dhe nuk ka mjete të mjaftueshme, nuk ka ndarë mjete të mjaftueshme as për psikolog, as për pedagog, edhe as për mësues mbështetës në për shkolla. Dhe këto mjete të cilat kjo qeveri i harxhon në për dreka, darka, për lobim jashtë vendit dhe të gjithë rezultatet të cilat i kanë bërë këta, kjo qeveri për lobim janë kthy bumerang dhe kemi marrë përgjigje negative, është dashur këto mjete të adresohen në arsim, sepse fëmijët tonë kanë jashtëzakonisht nevojë edhe për psikolog, edhe për mësues mbështetës, edhe për pedagog në për shkolla. Ne që sa muaj jemi duke diskutuar projekt ligjin e mësimdhënësve të viteve të 90-ta dhe unë kam pas si anëtare e Komisionit për Arsim, sepse ka pas mos koordinim të mes ministrive, të tri ministrive, Ministrisë Punës, Financave, të Arsimit, dhe kemi pas edhe vërejtje nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe ato kërkesat e mësimdhënësve të viteve të 90-ta zbashku do me thonë i ka adresu të ne dhe për mua personalisht kanë qenë shumë të arsyeshëm, sepse në atë kohë kur ata kanë nxjerr kuadra të suksesshëm dhe kanë dhënë mësim në kushte jo të mira, nuk është dashur të diskutohet për kompenzimin e atyre mësimdhënësve sepse meritojnë edhe më shumë se sa që ne i kemi ofru. Dhe sektori i arsimit duhet të jetë një ndër prioritetet e kësaj qeverie dhe të gjithë qeverive në vazhdim, sepse shkollat tona kanë mungesë laboratoresh, kanë mungesë kabinetesh, infrastrukturë shkollore, mungon mësimi praktik, trajnimet e vazhdueshme e çka nuk mungon në
arsem. Prandaj dua të specifikoj komunën time, sepse vi nga ajo komunë dhe më dhem shumë, sepse buxheti për grandi për arsem, domethënë në komunën e Gjilanit nuk është i mjaftueshëm, ku dihet se janë afër 13 milion, ndërsa janë para pa 260.000 euro nga participimi i qerdhëve, shkollave dhe konvikteve, ku ato janë të pamjaftueshme për një komunë të madhe sikur Gjilani. Dhe në komunën e Gjilanit në investime kapitali janë ndarë vetëm 450.000 euro dhe para mendoni se çfarë investimi mund të kemi ne si komunë me 450.000 euro, shumë kaq e vogël për investime kapitale. Jam e obliguar të ngrej zërin edhe për kampusin universitar, ku faji gjithmonë është jetim. Por një duhet të ditë sigur që Ministria e Arsimit nuk ka bërë asnjë hap konkret dhe nuk kam pas mirëkuptim apo bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit që të fillojnë punën ndërtimin kampusi Universitetit Kadri Zeka, ku dihet qartë sepse këto dy ministri duhet të koordinohen në mes veti, sepse komuna e Gjilanit ka ndarë 7.2 hektar tokë për ndërtimin e kampusit Kadri Zeka dhe ministrit përkatëse nuk kanë bërë asnjë hap konkret që të fillojë ndërtimi i këtij kampusi. Dhe 500.000 euro të vitit kaluar janë bartur në këtë vit dhe puna ende nuk ka fillu absolutisht në ndërtimin e këtij kampusi. Komuna e Gjilanit e ka grandin për arsim afër 14 milion euro, ku përafërsisht 3.2 milion euro duhet të shkojnë për pagat të mësimdhënësve, ku e kemi parasysh se komuna e Gjilanit zhvillon mësimin në 4 gjuhë dhe ky buxhet është i pamjaftueshëm. Buxheti ndohet për kokë të nxënësve, sikur se ndohet në gjithë Kosovën, dhe ky buxhet i ndarë për kokë nxënësi bazohet në ligjin për financat lokale, por në Gjilan duhet të ndryshohet sepse komuna e Gjilanit është më specifike sepse mësimin e zhvillon në 4 gjuhë. Ne po kërkojmë cilësinë e arsim, a nuk jemi të gatshëm që të planifikojmë një shumë minimale shtesë edhe për kujdestarët e klasëve, të cilët duhet të motivohen që të kanë motiv më tepër të bashkëpunojnë më tepër me prind, me nxënësit dhe që të angazhohen më tepër rreth kujdestarive të klasëve, duhet që atyre kujdestarëve të klasëve t'i jepet një shtesë minimale krahasu me normën të cilën e kanë, sepse nëse ne duam të rritet efikasiteti dhe të kemi disiplinë dhe një arsim më të mirë, duhet që të motivohen këta kujdestarët e klasëve dhe jo të mbetet barë sikurse mësimdhënësin të lëndor. Komuna e Gjilanit ka nevojë jashtëzakonisht të madhe edhe për infrastrukturë nëntoksore, për impiante të ujrave të zeza, ku ky buxhet është i pamjaftueshëm dhe në këtë rast sinqerisht po vjen shumë keq që Ministri i Arsimit nuk është dhe shumë ministra mungojnë, sepse ne kemi kërkesa jashtëzakonisht të mëdha si komunë dhe buxheti për arsim duhet të rritet në për secilën komunë e në veçanti në komunën tonë, sepse kemi shkolla në pjesë rurale ku kemi më tepër mësimdhënës se sa nxënës dhe në këtë rast mësimi zhvillohet në 4 gjuhë dhe komuna e Gjilanit ka nevojë më tepër për buxhet apo për ndarjen e një grandi më të madh për arsimin. Ne kemi parasysh që edhe dje, edhe sot u diskutu jashtëzakonisht shumë edhe për shumë problematika të cilat ne i kemi këtu dhe secili prej ne, unë personalisht kam nda pjesën e arsimit ku mendoj që në arsim duhet të investohet më shumë, edhe pse dje këtu diskutu që në Ministrinë e Arsimit keni investu jashtëzakonisht shumë më shumë se në arsim, në Ministrinë e Shëndetësisë e kam fjalën, keni investu shumë më shumë se në arsim, unë nuk jam kundër, po për me qenë njerëz të shnosh duhet me pas një arsim të shnosh. Dhe unë mendoj që Ministri i Arsimit duhet të bën përpjekje shumë më shumë që të rritet grandi për arsim edhe më tepër. Ju faleminderit në vëmendje. Faleminderit. Zonja Ganimete Musliu ka fjalën. Kush Ganimeti? A pate replika çka? Jo. Hajtë lerë të utës replikën ta, bënë se kom pa, faleminderit. Faleminderit shumë në kryetari kuvendit për kolegun deputet të vetëvendosjes, po ja rikujtoj në qoftë se nuk e din, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës u thëheq në 7 komunat e Republikës Kosovës, që janë 1/3 komunave shqiptare në Kosovë. Kurse vetëvendosja ka 1 komunë. Dhe në atë komunë uroj që buxheti që ka shkuar nga qeveria Haradinaj, që është buxhet që duhet
të respektohet, të planifikohet drejt dhe të shpenzohet drejt në mënyrë që aty mos ketë ndërhyrje politike. Pra mos harro, janë 7 komuna e jo 1. Bëni matematikat, ndoshta ju dalin ndonjëherë. Faleminderit. Kundër replik zoti Valon Ramadani. Po, faleminderit kryesues, deputetja nuk më pas ka dëgju fjalimin veç e ka dëgju aty ku është përmend AAK-ja. Po une e pata fjalimin kështu, thash, Ferizoj jep mbi 300 milionerë në vet, ndërsa janë para por investime 51 euro për kokë banuri, domthon nga buxheti i shtetit. Deputetja e përdori ato si nuk pe diskutoj so parti, so komuna i ka, mirë po do të ishte e mirë pritur sikur buxheti thotë të ishtë ndarë pra në atë formën qysh e thash edhe gjatë fjalimit, se është edhe puna e kohës, nëse të kisha pas një minutë, mirë po është ndarë 2 euro më pak se Deçani, është ndarë Ferizoj. Pra Ferizoj është qytetit që mësë shumëti e mbush arkën e shtetit nga bizneset dhe nga qytetarët. Faleminderit. Faleminderit. Zonja Besa Gaxheri ka fjalën. Më falë, Ganimeti, më falë. Ganimeti muslim. Më falë. Ka dalë për sistemit e emni edhe pojë. Faleminderit në kryetar, e di që një lodhën ashta që 2 ditë, se edhe pare kur ke valoni më thërtë mu, prapë më thërtë mu e thërë një besën, po me që e kuptoj, jeni ka shumë i angazhum, edhe ndodhin e këto gjana. I ndëruarin në kryetar, të ndëruar ministra që jeni prezent, veçanti minister Hamza, është mirë që me të vërtet të përshëndetet kjo seancë plenare, ku që 2 ditë rresht, në mënyrë shumë komode dhe normale, po kemi mundësi që të diskutojmë për projekt buxhetin e Kosovës për vitin 2019. E tham këtë sepse nëse ju kujtohet vetëm 2 vite ma heret, na është mohuar e drejta e diskutimit, na është mohuar e drejta e dhënies së kontributit në projekt buxhetin e Kosovës, ku e dini shumë mirë dhuna që u shfaq në kuvend dhe gazi lotësjellës. Në atë kohë, besoj i kujtohet kolegu ton Abdullah Hoti që atëherë ishte minister i financave, pa ta thonë minister në këtë katrahur dhe fatkeqësi, i vetmi njeri me fatje në ju sepse kaluat shumë let projekt buxhetin, pa asnjë diskutim dhe pa asnjë kundërshtim. Prandaj sot jemi në një situatë krejt tjetër shumë të mirë dhe shumë të favorshme. Me vjen mirë për këtë frymë të punës e kuvendit sot dhe uroj që puna e ministrit Hamza të jetë model edhe për punë tjera në të mirë të vendit tonë. Në bisedë sipër me kolegë deputet të secilës parti politike, të gjithë e pranojnë se ky është projekt buxheti më i mirë që na ka ardhur ndonjëherë në kuvendin e Republikës së Kosovës. Sikur që pajtohemi të gjithë që nevojat e vendit tonë i të i kalojnë mundësitë e këtij buxheti. Ne duhet të mësohemi të gëzohemi ndarjes së buxhetit për secilin komunë dhe secilin projekt, sepse Kosova është e jona dhe çdo investim në çdo cep të saj është investim në Kosovën tonë. Pa dashur të futem në përsëritjen e projekteve dhe kodeve buxhetore që po diskutohen që nga dje, si deputete e këtij vendi, me gëzon fakti që është rrit buxheti për shëndetësinë dhe arsimin. E mbi të gjitha, me gëzon fakti dhe e përgëzoj ministrin Hamza për rritjen e pensioneve të pleqërisë dhe pensioneve kontributense, sepse të vjetrit tanë të cilët vujtja e tyre dhe maltretimet e tyre që kanë qenë janë vetë historia e këtij vendit. Prandaj, zotri minister, ju përgëzoj që keni marrë një hap të jashtëzakonshëm dhe uroj që edhe në vazhdimsi të gjeni mundësi që pensionerët të kenë një jetë sa më të dinjitetshme dhe jo të gjinde në situata të shumë të rënda dhe të këqija edhe atëherë kur ata ka nevojë qoftë edhe për një paracetamol. Jemi mësuar që në këtë kuvend të dëgjojmë shumë për Mitrovicën kur duam të bëjmë fushat elektorale ose dhe për të treguar që na dhem shpirti për atë vend. Por mendoj që nuk mjaftojnë vetëm deklaratat nga ura e Ibrit e koltuqet e ngrohta. Mitrovica ka nevojë për investime në çdo segment të jetës. Sot dua të kërkoj nga ministri Leka që të trajtojë me prioritet infrastrukturën rrugore atje, sidomos rrugët
që lidhim fshatrat veriore si që janë Dedia, Magjera, Batahiri, Bistrica, Koshtova e Ceraja. Dhe të kërkoj këtë, unë e kërkoj sot për arsye të shumë fisht, sepse kemi arsye shumë dimensionale që të investojmë në atë pjesë të vendit tonë. I nderuar ministër, unë mendoj që nuk guxojmë në asnjë mënyrë ta lëm të boshatiset ai vend atje dhe thjesht kjo të bëhet në mungesë të investimeve. Përkundrazi, qeveria e Republikës Kosovës dhe komuna e Mitrovicës do të duhej të trajtojnë me prioritet të veçantë atë pjesë të vendit. I nderuar ministër Hamza, e thash edhe më lart që me gëzon çdo investim kudo që bëhet në Kosovë, ashtu siç me ka gëzuar përfshirja e projekteve kapitale të komunës së Skënderajt në këtë projekt buxhet. Vetëm duke u trajtuar të barabartë në çdo komunë, ne tregojmë që duam Kosovën të zhvilluar dhe të dinjitetshme siç e meritojnë fëmijët tonë. Dua vetëm një replikë të shkurtër ose një sugjerim të shkurtër për kolegën nga Aleanca për Armërinë e Kosovës, zonën Teuta Haxhiu, e cila replikon me çdo deputet të opozitës këtu, edhe është mirë që jeni shumë aktive. Por mos harroni nderuar se puna e opozitës është kjo, të kritikoj, sepse jo më larg se 2 vjet këtu në këtë kuvend për 2 sera që i pa çu ministri bujqësisë në Skënderaj, një deputete e partisë tonë u kon kanë nxjerr syt. Kështu që kemi mirëkuptim për njëri tjetrin dhe ta përkrojmë këtë projekt buxhet, sepse vërtet ministri Hamza ka bërë një punë të jashtëzakonshme dhe vlen kjo për të përshëndetur. Faleminderit, zonja Haxhiu, ka replikë. Faleminderit shumë nga një me që ma dhe mundësin, sepse harrova me thonë 7 komuna, po dhe një ju ka morën tavolin nga një dresht. Faleminderit shumë. Zonja Gaxheri ka fjallën. Faleminderit zoti kryesues, të nderuar kolegë deputet, ju ministrat e pak që për momentin jeni këtu, natyrisht këti debati dhe kësaj teme me rëndësi të veçantë është mundu t'i bëj ballë ministri financave vetëm dhe zoti ministër Hamza, vërtet respektoj vullnetin tuaj, por nuk mund t'i përballosh çështjeve të cilat ne këtu nga shumë fusha, shumë dikaster do të drejtohem kur ti nuk e ki kabinetin komplet këtu, që kishë dash me qenë dje dhe sot, ku nuk e ki shefin tuaj këtu, dhe nga kjo shihet sa serioz është kjo qeveri, kur vërtet në çdo shtet normal, diskutimi i projekt buxhetit është tema më e rëndësishme brenda vitit. Nuk ka asnjë temë më të rëndësishme në çdo shtet demokratik normal se sa buxheti. Ndërsa te ne, siç e kemi parë dje dhe sot, edhe prezenca e qeverisë, por edhe numri i deputetëve të mazhorancës, kuptohet, sepse opozita s'ka obligim mi u bë këtu juve korumin, mungojnë. Dhe kjo është pra serioziteti fatkeqësisht i vendit tonë dhe i buxhetit të Republikës Kosovës. Unë do mundohem me ndalë 3 fusha. Aty ku unë përfaqësoj, do me thonë jam nga Komisioni për Bujqësi edhe Zhvillim Rural dhe Ambient dhe Planifikim Hapësinor, dhe kisha dashur të ndal pak edhe tek kuvendi që disa kolegë të mit e preken pak a shumë çështën e buxhetit kuvendit. Është e vërtetë që kuvendi ka buxhetin më të vogël se rreth televizioni i Kosovës, dhe është e vërtetë që trajtimi i deputetëve është i patolerueshëm. Është e vërtetë që 20 vite pas luftës që deputet e kuvendit të Republikës Kosovës nuk kanë zyrë. Deputet nuk kanë staf mbështetës. Deputet nuk kanë transport. Ky është mandati i dytë që deputet se kanë asnjë laptop, se kanë asnjë kompjuter. E kanë vetëm pjesë ku munden me pas materiale 23 cm, 23 një kuti postare. Dhe ajo shpesh ku shkoj me hapim s'ka material fare to, sepse dikush e ka hape, ka marrë dhe materialin tuaj dhe ka hu dhe tjera tjera. Këto janë kushtet e deputetëve. Mos flasim për deputetët cilët nuk janë sot në mandate. Dhe ata në çfarë gjendje në ku janë. Mos flasim për shpenzimet që i bën kuvendi i Republikës Kosovës vetëm për servisim po e marr. Dhe ato automitet që janë nuk janë servisume në rregull, ose për marrjen e veturave që po ndagjoj kolegët e mi këtu me qira. E që unë po du me dhoni një shembull konkret. Një komisioni jonë kemi vendosur me shku me bo vizit
kompleksin memorial të Adem Jasharit për me vizitu kullat, çfarë gjendje fatkeqësisht mjerueshme janë. Dhe unë na ditë s'kom pas automjet, kom bo kërkesë zyrtare, jam nën kryetare e komisionit, tek sekretari i kuvendit, dhe e dini përgjegjja cila ka qenë? Nuk mundemi, veç nëse don një udhtim, 2 udhtimet nuk t'i siguron kuvendi i Republikës Kosovës. Merrem me mend. Ndërsa këtu këshilltarët, qoftë sekretarit kuvendit, qoftë nën kryetarëve, qoftë kryetarit, jo vetëm pagat që i kanë më të mëdha se deputet me meditje, por ata kanë udhëtime mrenda jashtë vendit me qindra mijë euro. Dhe unë konsideroj se kjo është shim i vetë një deputetve. Ne duhet mo këto gjona mi ndojnë. Ne kemi bo privilegjit përjetshme për president, për kryetarët kuvendit, për kryeministrin, ndërsa për ne ende si kemi kushtet elementare. S'kemi zyra. Ne zhvillojmë punën e për koridoret e kuvend që 20 vite. Po vazhdoj, mos me marë se po më humbë koha. Dua të ndalem pak a shumë tek buxheti i për bujqësi dhe zhvillim rural, që nga ky projekt ligj shohim se në vitin 2019 pritet të jetë rreth gjertë 1.4 milion euro. Nëse krahasojmë trendin e ndarjes së buxhetit për këtë ministri në vitet e kaluara, pra, vërejmë se dallimet janë të vogla, mirë po buxheti i Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural si përqindje e buxhetit vjetor të Kosovës ka shënuar rënje, kuptohet, po të lehtë. Përderisa buxheti i kësaj ministrie në vitin 2015 përbënte rreth 3.6% buxhetit vjetor të Kosovës, në këtë vit ose vitin që po e lojmë mbas, pra vitin 2008 ka pas vetëm 2.6% të buxhetit vjetor. Pra, buxheti i këtij dikasteri nuk është rritur në vijë me rritjen buxhetore vjetore. Dhe ta kemi parasysh që ky sektor është një sektor i veçantë për zhvillimin ekonomik të Republikës Kosovës dhe fatkeqësisht kjo qeveri në krye këtij dikasteri ka një ministër i cili quhet Rikallo e që nuk ka bo asnjë ditë punë normale në këtë ministri. Dhe gjendjen si në çdo fushë në këtë ministri e dim të gjithë se si e kemi. Por edhe me këtë buxhet, rreth shpërndarjes së buxhetit të kësaj ministrie sipas kategorive ekonomike, vërejmë se rreth 80% apo 48.9 milion euro është ndarë për kategorinë e subvencioneve dhe transfereve. Kurse nga pjesa e mbetur, pra 6.4 milion, janë ndarë për shpenzimet kapitale edhe për malla dhe shërbime. Janë dikun 2.6 milion euro. Dhe për shpenzime komunale, pra janë 136.000 euro. Kolegë të nderuar deputet, rritja e buxhetit në këtë ministri në vitin 2019 dominohet nga rritja e kategorisë e subvencioneve dhe transfere prej 1.2 milion euro. Sa i përket shpenzimeve kapitale, projekti i rehabilitimit dhe modernizimit sistemit të ujitjes në kompaninë rajonale të ujitjes Radoniç dhe Dugaxhin, i financuar me mjetet e ndara përmes klauzoles e investimeve, përbën investimin më të lartë për këtë vit me vlerë pra prej 1.9 milion euro. Me këto mjetet janë të destinuara për këtë projekt edhe janë bartje nga viti buxhetor i vitit 2018, pra nuk ka vite të reja për këtij viti. Dhe, kolegë të nderuar, deputet, të gjitha projektet kapitale në këtë dikaster janë të bartura. Pra, të gjitha janë të bartura nga viti 2018. Tërësisht 15 projekte të njëjta me vitin 2018 dhe mjetet buxhetore të njëjta të bartura, kjo jap me kuptu se në vitin 2018 nuk është zhvillu asnjë projekt. Kurse rënje me të theksuar në buxhetin 2019 për dallim të vitit 2018 do të ketë departamenti i politikave bujqësore dhe tregjeve, të cilat do të reduktohen kategoritë e subvencioneve dhe transfer me afro 2 milion euro. Raporti, du me tekstu dhe shto, raporti i progresit i Komisionit Evropian 2018 vënë pa edhe mungesën e stafit, monitorimin, vlerësimin, llogaridhënien dhe auditimin e brendshëm të agjencioneve për zhvillimin e bujqësisë. Kjo sipas raportit të Komisionit Evropian dikon negativisht natyrisht në procesin e aplikacioneve dhe ekzekutimin e pagesave, pra në vitin 2019 ky agjencion parashihet të ketë rritje të buxhetit prej 41.000 euro, ku e gjithë shuma të drejtohet në kategorinë e pagave dhe meditjeve. Numrit punësuar në departament dhe agjencionet përbërëse të kësaj ministrie kanë mbetur i pandryshuar në buxhetin 2018. Mu siç po e shoh, po më shkon koha fatkeqësisht, është po mundem me arrit, po i drejtohem
s'po di kuj, se ministrat e linjës nuk qenë këto kur njoni natyrisht, po drejtohem me disa pyetje pra sa i përket për bujqësi. A është planifikuar një monitorim i hollësishëm i procesit e kontrolleve, gjatë e cila proceset kontrollohen projekte që kanë përfituar nga subvencionet, sepse ne e dim të gjithë se vërtet në këtë aspekt ka dyshime për këtë përdorim. Pra ne po kërkojmë me pas një auditim. A është ndërmarrë ndonjë veprim që kriteret e vendosura në programin për zhvillimin e bujqësisë dhe ato për pagesat direkte të janë në vijim me udhëzimet administrative që e rregullojnë këtë program? A parashihet rritja e stafit për monitorimin dhe ekzekutimin e subvencioneve dhe auditimin e brendshëm në Agjencionin për Zhvillimin e Bujqësisë gjatë vitit 2019, sepse për këtë vit po e shohim se çfarë ka ndodhur. Dhe pa prek fare, pra, sepse mund pas ka mbet vetëm edhe 1 minutë e 30 sekonda, pjesën e Ministrisë e Planifikimit Hapësinor, edhe në këtë drejtim ka pra shumë gjatë gjithë vitin ne kemi punu pra për ndotjen që i bëhet Republikës Kosovës, kemi probleme me pyjet, kemi probleme me lumen, kemi probleme me gurthysit, kemi probleme të cilat vërtet janë të pa menaxhuar fare, dhe unë s'po di ku me fillu, po ndalem te që kjo pyetje. A janë të mjaftueshme 100.000 euro buxhet, sepse i keni 50 projekte të reja, mbi 50 projekte të reja. Gjitha janë ka 100.000 euro dhe 10.000 euro. Dhe e dim se sa të rëndësishme, sa kosto buxhetore kanë projekte ambientit. Merë në mend, a janë për këtë ndërtimin dhe deponive në Prishtinë dhe në Pe janë të ndame ka 100.000 euro apo 50.000 euro. Edhe gjitha këto projekte i kanë kështu këto shumë. Domethënë janë projekte elektorale, nuk janë që zgjedhin par problemi, sepse ne e dim që është dashme 3-4 projekte me kry e pastaj me fillu projekte tjera. Po mbetet shumë pa thënë, por natyrisht do t'i diskutojmë edhe do të mundohemi që përmes ndonjë amandamente bëjmë ndonjë përmirësim që vërtet ka nevojë me pas përmirësim e ky projekt buxhet. Faleminderit për vëmendje. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Lushtaku. Faleminderit. Të nderuar kryesues, të nderuar ministra, të nderuar kolegë deputet, me lejonin që të përgëzoj qeverinë për punën e tyre dhe njëkohësisht dhe edhe ministrit për punën që kanë bërë në përgatitjen e këtij projekt ligji, me shpresën që realizimi i projekteve të parapara do të kenë efektin e duhur dhe do të shkojnë në dobi të zhvillimit dhe ngritjes së meqenës së përgjithshme të vendit. Me gëzon faktin që ky buxhet ka adresuar përmirësime konkrete në disa sektorë shumë të rëndësishme për jetën e secilit qytetar në vend, sikurse janë shëndetësia, arsimi dhe drejtësia. Shëndetësia dhe arsimi në Kosovë në vazhdimsi janë konsideruar si 2 sektorët më të pazhvilluar dhe me buxhet të vogël përgjatë këtyre viteve. Kemi kërkuar në vazhdimsi që rritja buxhetit për sektorin e shëndetësisë është jetike për qytetarët e vendit tonë dhe për shkak të mungesës së qeverisë së mije në këtë dikaster, me mandatet e kaluara, çdo projekt i realizuar ka efekt real në ofrimin e shërbimeve të qytetarëve në përgjithësi. Puna nisur në vitin e kaluar duhet të vazhdojë edhe me tutje me prioritet, sidomos në pjesën e mjeteve të ndara për barrat esenciale në ndërtimin e objekteve spitalore, blerjen e pajisjeve moderne mjekësore, si edhe në ofrimin e mbështetjes buxhetore për punësimin e mjekëve specialist dhe infermierëve të ri. Prandaj në mënyrë që të përmbushim këto qëllime, do duhet të rritet ende buxheti për këtë sektor, sepse është ende dukshme më e ulët krahasuar me disa vendet në rajon. Përmirësimin e sektorit në drejtësisë, që është kyç për zhvillimin social dhe ekonomik të vendit, duhet të vazhdojë të jetë prioritet edhe me tutje sidomos në rritjen e numrit të gjyqtarëve, prokurorëve dhe bashkëpunëtorëve profesional në këtë sektor, në mënyrë që të përmirësohet efikasiteti operacional në këtë sektor. Forcimi i sundimit të ligjit është një kursesht i rëndësishëm edhe për përmirësimin e klimës e të bërit biznes. Krahas këtyre sektorëve, qeveria duhet të orientohet edhe në realizimin e projekteve që gjenerojnë të ardhura dhe kanë efekte ekonomike në një periudhë afatgjatë.
është për të vlerësuar rritja financimit dhe promovimit të punësimit, shërbimet e punësimit dhe masat aktive të tregut të punës, mirë po mbetet ende sfidë orientimi i politikave të duhura zhvillimore në pjesën e trajnimit dhe aftësimit profesional. Njëkohësisht inkurajoj qeverinë që të vazhdoj me subvencionimin e projekteve dhe dhënien e granteve të vogla, sidomos në sektorin e prodhimit, teknologjisë informative, atë turizmit dhe bujqësisë, si parakusht për rritjen e punësimit të të rinjve dhe promovimin e ndërmarrësisë, duke mundësuar kështu edhe zvoglimin e papunësisë. Ky projekt buxhet gjithashtu do të jap një kontribut më të madh në mbështetjen e implementimit të rezolutave të miratuara në këtë kuvend, sikurse janë tashme rezoluta për mbështetjen e rinisë, implementimin e ligjit të punës me theks të veçantë në sektorin privat, ku dim se kemi shumë ngjese në këtë drejtim, dhe ajo kontrollet e madhrave ushqyese që qytetarët tanë të ushqehen shëndetshëm në këtë vend. Megjithatë, rritjen e buxhetit në sektorin e arsimit duhet të fokusohemi edhe me shumë në investimet në pajisjet laboratorike në arsimin e parauniversitar dhe ndarjen e mjeteve për trajnimin e mesmedhënësve dhe zhvillimin e kurrikulave. Ndërsa në koordinim edhe me rekomandimet e institucioneve ndërkombëtare, kuadri i investimeve publike kërkon forcim të mëtejshëm nëpërmjet analizave më të mira të kost-përfitimit dhe monitorimit të vazhdueshëm për arritjen e objektivave të parapara në mënyrë që maksimizohet ndikimi real i projekteve që do të realizohen. Në këtë drejtim, gjithashtu është e rëndësishme të orientohemi në projekte që përveç përmirësimit të infrastrukturës rrugore të kenë një efekt të rëndësishëm të promovimit të zhvillimit ekonomik. Përfundimisht, ky projekt ligj nuk sjell suksese vetvetiu dhe pa angazhimin konkret mund të bëhet vetëm një plan i mirë në letër, gjë për të cilën jemi dëshmitarë të disa projekteve që nuk kanë filluar edhe pse ishin planifikuar. Prandaj jam i vendosur që në asnjë rrethon të mos ndodh, në asnjë rrethon të mos të cënohet e drejtat e qytetarëve për mirëqenien më të mirë për shkak të një neglizhence të institucioneve të vendit. Ju faleminderit. Faleminderit. Ministri e ka fjalën me sqaru zonjën Musliu, duket. I nderuar deputet, më sutut se s'kom gaz me veti. E kemi kryat. Më lejoni vetëm ti përgjigjem deputetës së nderuar Ganimete Musliu, që e përmendi me të drejt Mitrovicën veriore, dhe unë mendoj që është udhës që ne të bëjmë amandamentim në mes dy leximeve, dhe unë pajtohem si ministër infrastrukturës që kjo të merr një mbështetje financiare dhe me të vërtet që të kryhen gjitha ato rrugë lokale. Po ashtu ne kemi punuar mjaft në atë drejtim dhe edhe në këtë vit kemi investuar çdo kund Kosovë, por më të vërtetë të thoni që ne mos ta anashkalojmë për gjitha rrugët lokale, sepse nuk është ndonjë projekt i madh që nuk mund të bëhet. Faleminderit. Faleminderit. Zonja Musliu. Faleminderit shumë nën kryetar. Faleminderit Ministër Lekaj, o patjetër që unë do të baj edhe amandament mes dy leximeve dhe sinqerisht nuk e di sa e njeni atë teren, po ajo gjatësi e rrugës dhe gjitha ato fshatra që përfshihen në veri të Mitrovicës, se parapëlqej mos me quajt Mitrovica veriore. Mendoj që nuk ka mundësi me buxhet komunal që të arrihet ai projekt. Prandaj, në mes dy leximeve, unë do të baj edhe amandament dhe shpresoj shumë që do ta kemi përkrojnë edhe gjithë deputetëve, po edhe t'jujen, sepse e thash edhe më herët, ne si shtet duhet ta trajtojmë në mënyrë të veçantë atë pjesë dhe thjesht unë mendoj që investimin e atë pjesë duhet jetë i rëndësisë nacionale, jo më komunale. Nuk guxojmë ne si shtet të lejojmë për mos investim të braktisën ato fshatra. Sepse thash në fjalën time pa dashme zbërthy domethënien
A kemi arsye shumë dimenzionale për të investuar në atë pjesë të vendit? Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka Zoti Armen Zemaj. Faleminderit kryesuesi i kuvendit, kolegët deputet këtu që ka jeni të pranishëm. Dikush është më herët këtu deputet, dikush më vonë, po ndoshta nuk është e tepërt me përsërit, është hera e parë në përvojën time që ka kaq të madh jo seriozitet nga qeveria në trajtimin e linjave buxhetore dhe pasqyrimin e buxhetor të projekt ligjit më të rëndësishëm kalendarik siç është projekt buxheti i Kosovës. Sigurisht ajo dihet që puna aty është kryer, është bërë propozimi, por është mirë që të jenë të pranishëm dhe të ndëgjojnë deputetët. Çdo diskutim këtu ka qenë analizuar dhe kanë ndarë prioritetet ashtu siç mendojnë dhe ju takojnë edhe në punën tonë ligjore dhe kushtetuese, dhe që do të reflektonte mbi politikat zhvillimore ekonomike të Republikës së Kosovës. Ajo që ka shihet këtu është e mangët kjo pjesa që lidhet me zhvillimin ekonomik, sidomos të ndarja e prioriteteve që do duhet pikësparit të luftohen inflacioni ekonomik, të ulen shpenzimet e luksit qeveritar, jo të rriten, të luftohet shpërlarja e parave dhe parandalimi i tyre, por ky prapse buxheti i vitit 2019 po përkufizohet si buxhet shpenzues, më shumë konsumues, duke përfshirë edhe pjesën e luksit qeveritar dhe nuk siguron perspektivë edhe një shpresë më të mirë për jetë për qytetarët e Republikës së Kosovës. Këto edhe po bazohet edhe në diskutimin në shumë kolegëve, pa dallim pozitë dhe opozitë dhe të kërkesave të tyre që të përmirësohet ligji i buxhetit. Ne vazhdimisht kemi kritikuar edhe në të kaluarën çështjet e qeverive, pavarësisht pjesës sidomos të fokusi i investimeve kapitale, siç është infrastruktura rrugore, e kemi kritikuar tenderomanin, i kemi kritikuar shpronësimet klienteliste, disa edhe ato lokaliste, dhe kemi kritikuar edhe disbalancet e mëdha për grandet në komuna. Unë do të theksoja një nevojë, zotëri ministër, nëse ka mundësi, sepse mos kemi detyrim vetëm të krijojmë amandamente, cilat mendojmë që neve përmirësojnë në ligjin e buxhetit, por të japim edhe propozime dhe ide ato që ka marrim gjithmonë drejtpërdrejt nga qytetarët e Republikës së Kosovës. Kjo formula e ndarjes së grandeve për komuna, mendoj që është dashur të ndryshohet, në bazë specifikave që kanë komunat në Republikën e Kosovës, pjesa e arsimit, shëndetësisë, infrastruktura e tjerë. Po i përmarr shembull, për shembull Fush Kosova, një prej komunave cila është mbi popullume me qytetar, dhe po të shikoni aty në klasat ku zhvillohet mësimi ka 35 deri në 46 nxënës. Edhe në mjekësinë familjare, edhe në pjesë që lidhen me shërbimet komunale, dhe kjo mendoj që është detyrim i joni dhe juve që ta ndryshoni. Kjo ndërlidhet edhe me Prishtinën, sepse Prishtina është një kryeqytet i cili nuk banohet nga vetëm banorët rezident, por edhe ata që janë jo rezident, por të cilët fëmijët e tyre dhe shërbimet bëhen pa dallim, dhe kjo duhet të ndryshoj. Kjo krijon atë disbalancin që ne dikush po e kritikon dhe mendon që është fokus i veçantë vetëm në një pjesë të territorit të Republikës së Kosovës, por kjo duhet të ndryshohet, krijojmë besim, që kemi besim në rritjen e institucione dhe çdo dikaster qeveritar ta bëj punën e vet me seriozitet. Ajo çka kemi pa deri më tani në shpenzimet buxhetore, pasqyra më e mirë është raporti i auditorit përgjithshëm. Dhe ne nëse nuk kemi rujtje të buxhetit dhe nuk kemi një shpenzim të planit koherent buxhetor, qoftë në institucionet e arsimit, shkencës, edhe të trashëgimisë kulturore, për shfrytëzoj rastin ministrat që janë këtu, e kemi pa para 2 ditë një ngjarje e cila nuk na ka bërë mendim mirë kur trashëgimia jonë kulturore siç është Lahuta bëhet pjesë e trashëgimisë kulturore të shtetit të Serbisë, dhe mendoj që investimet këtu duhet jenë me prioritet, duhet jenë pa ndonjë arsyeshmëri vetëm në kërkesat që ne i fokusojmë në një pjesë, sepse pjesët që ndërlidhen me zhvillimin në Republikën e Kosovës
një ndër pjesët kryesore është edhe trashëgimia që mendoj edhe krijon të hyra, por edhe krijon vende të punës. Duke mos anashkaluar çdo herë edhe investimet që ne po i quajmë regionale, unë ndëgjova 2-3 herë që u apostrofu Deçani, por kolegë deputet dhe qeveri e nderuar, është vërtet që ndoshta duket në shikim që ka ndonjëherë orientim të investime në infrastrukturë, por ajo çka është evidente, Deçani është në pjesën më vitale që ka Republika e Kosovës në brezin e bjeshkëve të Nemra. Dhe Deçani nuk ka ujë të mjaftueshëm të pijes. Banorët në shumë fshatra përballen me këtë problem dhe investimet do duhet të ishin edhe aty të prioriterizuara dhe të mos kritikohen këtë formë. Infrastruktura energjetike është katastrofale. Me ditë të tëra, qytetarët e Deçanit ballafaqohen me mungesë të energjisë elektrike. Mbrojtja e ambientit nuk ka fonde të mjaftueshme dhe ambienti është i atakuar, pyjet janë të atakuara çdo ditë, domethënë në komunën e Deçanit. Qoftë me prerjen e tyre, edhe qoftë me degradimin të çfarëdolojshëm. Subvencionet në bujqësi janë të mangta, edhe me këtë projekt buxhet janë të mangta. Andaj nuk duhet të bëjmë dallime, duhet të ndajmë prioritete dhe duhet të kemi fokus të qartë zhvillimor, qoftë edhe në krahina edhe qoftë në regione. Pjesa tjetër ndërlidhet edhe me atë që ne po e kërkojmë gjithmonë, që të kemi një gjyqësi të fortë, gjyqësi efikase, të pavarur dhe prapë mendoj dhe insistoj që është shtyllë ndërtimit të demokracisë mirëfillt dhe pa këtë forcë pozitive nuk ka as zhvillim ekonomik as social, pa rritjen e besimit të investitorëve të huaj që nuk mund të atakohen nga askush, as nga politika, as nga parapolitika, as nga krimi i organizuar. Andaj këto janë disa pjesë, nuk po i quaj të kritike, po më shumë po i quaj me pjesë të detyrimit tonë që t'i ndajmë këto mendime, mbi të gjitha t'japim propozime dhe jeta qytetarëve të vendit pak a shumë të përmirësohet me këtë projekt buxhet. Unë po insistoj që prioritetet duhet jetë edhe në shëndetësi, edhe në arsim, edhe në gjitha dikasteret e qeverisë. Ne po flasim për përmirësimin në pjesën e investimeve që janë bënë në listën esenciale të Barnau, por çdo ditë marrim ankesa nga kategoritë ndryshme që nuk ka barnat mjaftueshme. Po ezojmë për shembull barnat për luftimin e kancerit dhe ju dini familjet kosovare me çka ballafaqohen, me çfarë koste ballafaqohen për ndihmën që duhet t'u japin me të dashurit e tyre. E kam ngritë edhe këto ndihmën për familjet për fëmijë me një smundje të rrallë, cibrozë cistike, të cilët po ashtu e kanë një kost të shumë të shtrenjtë dhe është pa përballueshme për xhepin e tyre. Andaj ju kisha lutë që t'jeni racional në shpenzimin e paras publike. Nëse e keni seriozitet ta kaloni këtë buxhet, po siç duket kjo po reflekton në gjendjen aktuale politike të shkuarës në zgjedhje dhe pikërisht për herë të parë ne po i përfundojmë diskutimet ku nuk do të ketë votim në fund të ditës. Dhe kjo është një pasqyrë e keqe jo vetëm për juve si qeveri, për kuvendin e Republikës Kosovës, por edhe për pritjet që i kanë qytetarët e vendit. Dhe për fund, me lejoni ta përmbylli me një pjesë që e la kolegja ime Besa Gaxherri, ne kemi marrë një listë kërkesash nga ish deputetët e kuvendit të Republikës së Kosovës të gjitha legjislaturave. Çdo ditë ish deputetët të cilët në kohët më të vështira kanë kryer punën dhe mandatin e tyre edhe ligjor dhe kushtetues. Vetëm në javët e fundit kanë vdekur 2 deputetë të legjislaturës të viteve 90-ta, ata që e kanë shpall deklaratën kushtetuese të 2 kurrikut dhe deputetët e 92 dhe 98, plus deputetët që kanë qenë në kohën e UNMIK-ut, por edhe pas pavarësisë. Për kujdesja institucionale ndaj tyre është e mangët, pothuajse fare nuk ekziston dhe nuk ka ndonjë trajtim ligjor as ndonjë beneficiant të caktuar të cilët ata e gëzojnë ndonjë mbështetje nga dora e shtetit, të cilët i kanë shërbyer me dinjitet, mund dhe sakrificë. Faleminderit shumë. Faleminderit, zoti Rekaleu,
ka kërku fjalën. Faleminderit. Keni diskutuar dje në herë, po faleminderit nderuar nën kryetar, po është e vërtetë që kam diskutuar në amont të kryesuesit të deputetëve të ri, kam diskutuar, kam pas fjalën dje nderuar kryesues. Faleminderit shumë. Unë dua të ngres dy çështje. Para ka të bëj me një marrëveshje e cila është nënshkruar midis Komunës Podevës dhe Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale, që ka të bëjë me ndërtimin edhe 46 shtëpive në lagjën në fshatin Ballost të Komunës Podevës. Kërkesa ime është që Ministria përkatëse ta respektoj këtë marrëveshje që është nënshkruar midis Komunës së Podevës dhe Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale. Unë për këtë çështje do ta bëj edhe një amandament. Po ashtu kërkesa tjetër dhe deshta pasi që edhe Ministri Infrastrukturës është, nderuar ministër, pse janë hiq mjetet për ndërtimin e rrugës Podevë-Prishtinë. Faleminderit shumë. Faleminderit, zoti Kujtim Shala ka fjalën. Ha? Zoti Ministre, keni fjalën. I nderuar deputet, projekti vazhdon, Podevë-Prishtinë. Ju e dini që këtë vit ka pas ndërhyrje bukur të madhe në atë segment rrugor dhe shpresoj që do të përfundoj në fund vitit 2019. I tërë projekti nuk është lëviz me buxhet, me vija buxhetore dhe unë nuk e di ka i keni këto informacione. Faleminderit. Faleminderit zoti ministër, fjalën e ka zoti Shala. Faleminderit zoti nën kryetar. Nderuar kolegun, do të përpiqem të bëj disa komente dhe të jap disa ide lidhur me projekt ligjin për buxhetin, po e them me një emërtim të shkurtuar, pak më popullor. Ky është dokumenti më i rëndësishëm i një qeverie i një viti dhe pavarësisht se shprehet në shifra absolute, ky është dokument pastërtisht politik. Në këtë rast, ne do duhet kishim në seancë dhe kryeministrin, me që dokumentet e kësaj natyre i kthejnë politikat në shifra, dhe me thënë që të projektojnë implementimin e tyre. Unë besoj që shpjegimet e Ministrit Financave edhe janë të domosdoshme edhe janë të dobishme, po përfaqësimi politik nënkupton diçka më shumë. Tani për nga struktura, edhe si vjet ky buxhet është si viteve tjera dhe ne kemi një fat veçantë, një rrethon lehtësuese që struktura e buxhetit tonë e këtij ligji ka të rëndësishëm është e thjeshtë dhe kjo na jep mundësi që të mund ta kuptojmë, ta komentojmë dhe ta plotësojmë. Po ashtu, kjo strukturë jep mundësi që të vrejmë dhe mungesat. Por unë besoj që në një rafsh pak më të gjerë, dokumentet e kësaj natyre duhet lexohen krahas programit të qeverisë, i cili nuk është vetëm për një vit, sidomos kur kemi parasysh atë që thash në fillim që dokumentet e kësaj natyre politikat themelore i kthejnë në shifra. Tani, Qeveria e Republikës së Kosovës, sipas programit të saj qeveresës, ka projektuar një rritje ekonomike në rreth 8%. Ndërka që ky projekt ligj dhe çfarë vrejmë në kornizën afatmesme të shpenzimeve, në 3 vite të ardhshme rritja ekonomike do të jetë mesatarisht 4.5%. Çka kuptojmë nga kjo? Që Qeveria e Kosovës s'po arrin t'jap listë buxhetit
para, fonde të mjaftueshme për programin e saj, që do me thënë janë në shpërputhje shumë të madhe, ose e dyta që programi i qeverisë së Kosovës ka qenë i menduar mirë. Është pak e rëndësishme nëse vlen arsyeja e parë apo e dyta, sepse rezultati në fund është ai i cili për cilin unë po flas. Ky buxhet është më i lartë kur e shprehim në shifra se sa buxheti i vitit të kaluar. Por si në vitin e kaluar dhe viteve paraprake, ka një shpërputhje ndërmjet hyrave dhe shpenzimeve. Tani kjo nëse ne e bëjmë pak më të thjesht i bie që edhe gjatë vitit 2019 ne do të shpenzojmë më shumë se sa që kemi. Dhe kjo do të thotë që ne do të vazhdojmë të krijojmë borxhe ose edhe më shqip që ne do të punojmë dhe me ato që si kemi. Ministri e përsëriti disa herë që s'janë të rëndësishme burimet e financimit, në kuptimin e tipologjisë, po e rëndësishme është që burimet janë të garantuara. Unë besoj që në kuptimin e implementimit ministri ka të drejtë, po në kuptimin e politikave dhe të parametrave makrooficiale edhe ministri e ditë që nuk ka të drejtë. Pse? Sepse burimet shprehin gjendjen ekonomike dhe financiare të vendit. Nuk është sikur rritjen ta kemi nga të hyrat, cilat janë të rregullta, apo kur rritjen ose burimet i kemi nëpërmjet kredive apo projektimeve nëpërmjet likuidimeve të AKP-s që janë fonde të mundshme, do me thonë që mund t'i kemi apo dhe s'mund t'i kemi. Nëse si marrim kjo i rrezikon projektet të cilat janë konkrete. Nëse i marrim përmbushën, por si politik kjo e thot një gjë e cila unë besoj që është shumë e rëndësishme, që ne s'kemi përmirësime që mbulojnë politikat tonat nga të hyrat e rregullta. Tani unë do të përqendrohem te një fushë cilën unë e njoh më mirë, por paraprakisht do të evidentoj edhe problemin e skemave sociale, sepse është pjesë shumë e rëndësishme edhe strukturore, edhe për nga ngarkesa financiare e këtij dokumenti. Nga analizat që kam parë unë, janë 2-3 analiza, sepse unë s'jam ekspert i kësaj fushë, vrehet që shifrat janë shumë të larta, por ka shpërputhje me synimin themelor të skemave sociale, cili është ai synim që të zvogloj varfrinë dhe që të ndihmoj. Tani pse po rritën shifrat dhe s'po zvoglohet varfria, sepse ne vazhdojmë të financojmë skema të paqarta apo të qarta por korruptive. E problemi bëhet edhe më i madh sepse ne këto i kemi në dokumentin themelor të qeverisë për vitin 2019 dhe ku vendi do t'i legalizoj me votë. Projektohen dhe skemat e tjera, të cilat kanë në vete po këto paqartësi dhe kanë rrezikun prap të kthehen në skema korruptive. Kjo do të jetë një nga problemet që do të përcjell Kosovën, pavarësisht cila do të jetë qeveria në vitet cilat do të vinë. Tani normalisht që ka dhe një shpërputhje ndërmjet kategorisë investimeve kapitale, transfereve, subvencioneve, mandrave dhe shërbimeve. Do duhet rriteshin investimet kapitale, sepse unë besoj që kërkesat nuk janë zvogluar as shumë sa të zvoglohet kjo kategori, ose që të rriten kategoritë të dy llojeve tjera dhe kjo kategori të mos rritet masën cilën është e nevojshme. E kjo i bie që ndodh që në raste të caktuara të hiqen programe të rëndësishme, të ndërpriten programe të rëndësishme të financimit dhe nëse ndërpriten dhe duhet të arsyetohen. Te buxheti i Ministrisë së Kulturës ka një rritje. Normalisht që rritja s'është e vërtet në shifrat çfarë jepet, sepse ministria ka detyrime për shkak të projekteve të rëndësishme të këtij viti. Por që në këtë fushë, e cila tepër gjatë s'ka qenë prioritare,
ndiqet një rend i rritjes së buxhetit, unë besoj që është shpresë dhënëse. Dhe kjo është një e dhënë cilën unë e përshëndes, sepse nga përvojat që kam patur aty kam gjetur një buxhet rreth 90 milion euro, e kam lënë me 33 milion euro, brenda 2 viteve është 40 milion euro, s'është e mjaftueshme, po është rritje e mirë dhe çfarë është më e rëndësishme tregon interesim. Por unë do të sugjeroja Ministrin e Kulturës që të ketë kujdes që të përqendrojë dhe të rresë investimet në fushën e trashëgimisë kulturore. Për shumë arsye, dhe aty ka një rritje, e cila është e rëndësishme, por në këtë fushë ne kemi një dokument shumë të mirë, dokument politik, strategjin, e cila është 10 vjeçare, dhe nëse vreni me kujdes dhe lexoni bashkë me politikat dhe projeksionet financiare, do të kuptoni që ajo të përmbushë dhe është e domosdoshme sepse kërkon kushte minimale të cilat ne si kemi, duhen rreth 17 milion euro. Do me thënë, me këtë rritëm ajo nuk do të mund të plotësohet. Për projektet veçanta, për regione apo komunat veçanta, unë nuk do të flas, kam disa evidenca për PN dhe ka mungesa, unë s'do të bëj këtë identifikim, s'do ta çoj me tutje, por besoj që anëtarët e qeverisë do të kenë parasysh që të plotësojnë dhe kërkesat e kësaj komune, sepse janë kërkesa të një drejtuesi tepër racional dhe tepër punëtor, ose më shqip i cili nuk kërkon ato që si duhen. Do me thonë janë të domosdoshme. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Faleminderit dhe për fund Ministri Hamza ka fjalën. S'kama. Zoti Goshi, shala më falë, kujtim, falë, shumë më falë. Zënës kryeministër, deputet, faleminderit për diskutimin shumë shkurt se do të kalojnë pjesën tjetër, po të burimet e financimit. Nuk ka ekonomist që e ka marrë pjesë pakten në një proces buxhetor edhe që nuk e din çka janë transishme proceset burimet e financimit. E le ma dikush tjetër që ka marrë pjesë më shumë herë. Shumë është me rëndësi, e mirës kish me qenë me pas një buxhet të ekuilibrum mes të hyrave të rregullta buxhetore edhe shpenzimeve buxhetore. Mirë po, as një vend nuk ka që realisht nuk ka huazu dhe nuk ka morë borxhin publik. Nëse morëm Kosovën, borxhi aktual i Kosovës në raport me bruto produktin vendor është dikon 16%. Dhe do të jemi shumë të kujdesshëm me borxhin publik, mi po shumë mirë që është vendos rregulla, klauzula investimeve që të pakten rritja mbi 2% e atij deficitit primar do të më qenë lidhur me projekte kapitale. Po do të jemi të kujdesshëm, besoj që edhe në tallme sa i përket nivelit borxhit publik dhe ka dallim mënyra financimit, po i kum përmend që herë burimet e financimit që janë edhe mjetet AKP-s edhe financimet përmes klauzulës të investimeve. Në fund, deputet nderuar, dëshiroj t'ju falenderoj shumë për diskutimet e juve, shumë konstruktive, shumë korrekte, edhe me kritika qëllimira, edhe propozimet e juve, dhe ju siguroj që gjatë gjithë kohës që buxheti do të trajtohet, komisionet funksionale të kuvendit do të jem i pranishëm dhe do të bëj përpjekje maksimale që ato propozime në fond të amendamenteve, cilat kanë arsyeshmëri dhe kanë mundësi të akomodohen në buxhetin e Kosovës, unë do t'i përkroj. Unë gjithë juve ju jam mirënjohës, ju falenderoj dhe me respektin maksimal i kum pranue gjitha diskutimet e juve. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti ministër edhe për jush për qëndresën dhe përballjen me raportet dhe me kërkesat e deputetëve. Kemi pas një debat 2 ditor që unë mendoj ka qenë i mirë dhe i domosdoshëm.
pa e përmenonën e vrejtive të mija që kam. Atëre po vazhdojmë, besoj që ky votimi duhet bëhet pas vendimit të ri të kryesisë për datën kur votojmë dhe deputet do të njoftohen, por do të vazhdojmë me pikat të tjera të rënit të ditës për ta përfunduar seancën. Pika e 4 të rënit të ditës është shqyrtimi i parë i projektligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për Këshillin Ekonomiko-Social. Komisioni Funksional për Shëndetësi, Punë dhe Mirëqenie Sociale ka shqyrtuar projektligjin dhe Kuvendi ka rekomanduar për miratim. Ftoj Ministrin e Punës dhe Mirëqenies Sociale zotin Skënder Reqica që të paraqesë dhe arsujtoj projektligjin. Zoti Reqica, e keni fjalën. Faleminderit zotin kryetari i Kuvendit, të nderuar deputet, të nderuar kolegë ministra. Qeveria e Kosovës konform programit qeveritar 2017-2021, planit vjetor të qeverisë 2018 dhe dokumenteve tjera strategjike, ka hartuar projektligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për Këshillin Ekonomik Social numër 04L008. Ky projektligj është një akt i rëndësisë së veçantë sepse për objektiv ka rregullimin më të mirë të funksionimit të dialogut social trepartit në Republikën e Kosovës. Dialogu social është një proces demokratik i informimit, i konsultimeve dhe negocimeve të përfaqësuesve të qeverisë, përfaqësuesve të punëdhënësve dhe përfaqësuesve të punëmarrësve mbi çështjet me interes të përbashkët të politikës së punësimit, politikës ekonomike dhe sociale të një vendi. Objektiv kryesor i këtij projektligji është çështja gjithëpërfshirëse e partnerëve social në Këshillin Ekonomiko-Social, duke i përshtatur kriteret për përzgjedhje sipas nevojave dhe kërkesave të punëdhënësve dhe punëmarrësve. E gjithë kjo me faktin se përmes dialogut social, liria e asociimit dhe të drejtat bazike të punëtorëve dhe punëdhënësve janë një bazë e nevojshme për zhvillimin dhe funksionimin adekuat të këtyre politikave. Dialogimi për çështjet e politikave të punësimit, mirëqenies sociale dhe politikave ekonomike nga partnerët social është me interes të veçantë për secilin vend, i cili angazhohet për një demokraci të zhvilluar dhe për avancimin e raporteve të përgjithshme në mes të qeverisë, organizatave të punëmarrësve dhe organizatave të punëdhënësve. Dispozitat e projektligjit në tërësi ofrojnë çështje të përshtatshme për dialogimin social përmes partnerëve në Këshillin Ekonomik Social. Ato kanë shtjelluar çështjet më kryesore, të cilat janë të nevojshme për funksionimin e drejtë dhe efikas të kesit. Duke pasur parasysh qëllimin, objektivat dhe rëndësinë e këtij projektligji, i cili gjithashtu është një obligim në kuadër të MSA-s, kërkojmë që me votën tuaj të përkrahni këtë projektligj. Faleminderit për vëmendje. Faleminderit zoti ministër, tani ftoj kryetarin e Komisionit Funksional për Shëndetësi, Punë dhe Mirëqenie Sociale, zonin Besa Bafteus është, Flora Brovina në emër të komisionit. Faleminderit. Në emër të komisionit, në mungesë të kryetarës së komisionit, shpreh rekomandimin e komisionit. Në mbledhjen e mbajtur me 9 nëntor të këtij viti, ne shqyrtuam si komision projektligjin për ndryshimin plotësimin e ligjit numër 04L008 për Këshillin Ekonomiko-Social dhe vendosëm që të paraqesim rekomandimin. Ne pajtojmë se komisioni pra funksional në mbledhjen u pajtua në parim që të raportoj se i plotson të gjitha kushtet që më të tjetë të shqyrtohet dhe në bazë të diskutimeve të shumta në komision ne kishim vërejtje tona të cilat do t'i paraqesim si amandamente në shqyrtimet më të tjeshme. Ju faleminderit. Pra rekomandojmë që ky projektligj të votohet. Faleminderit, tani është radha e kryetarëve ose përfaqësuesve të grupeve parlamentare. Grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës ka kërkuar fjalën askush. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, deputeti Bekim Haxhiu. Urdhëro Bekim. Faleminderit të nderuar kryesues. Edhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës ka shqyrtuar plotësim ndryshimin e ligjit numër
04L008 për Këshillin Ekonomik dhe Social dhe jap mbështetjen për votimin e këtij projekt ligji në parim. Faleminderit. Faleminderit shumë. Grupi parlamentar Lëvizjes Vetëvendosje se kanë kërkuar fjalën. PSD po ashtu. Teuta Agjiu në emër të grupit parlamentar të AK-s. Faleminderit në kryetar, edhe në emër të grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës e përkrajmë parim. Deputeti Bilal Sherifi, grupi parlamentar Nisma për Kosovën. Kemi bën disa ndashtesa në kryetar Nisma Socialdemokrate, kemi tash po edhe në emër të Nismës Socialdemokrate jap mbështetje në parim për ligjin fjalë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Tjerë të paraqitur në emër të grupeve dhe deputet individualisht nuk ka. Tani ne kemi quorum që të mund të procedojmë me tutje me këtë pikë të rendit ditës. Pika e 5 të rendit të ditës, shqyrtimi i parë projekt ligjit për produktet biocide. Komisioni funksional për bujqësi, pylltari, zhvillim rural, mjedis e planifikim hapësinore ka shqyrtuar projekt ligjin dhe kuvendit i ka rekomanduar që ta miratoj. Ftoj Ministrin e Mjedisit dhe Planifikimit hapësinor, zotin Fatmir Matoshi, që të paraqes dhe të arsjetoj projekt ligjin. Urdhëroni zoti Ministr. Faleminderit, nderuar nënkryetar, nderuar deputet, nderuar ministra. Ky projekt ligj është dokument që çon në interes të qëndrueshmërisë së menaxhimit të produkteve biocide për të përmirësuar dhe plotësuar dispozitat ligjore të fushës së kimikateve me qëllim të krijimit të mundësisë për të monitoruar prodhimin, importin, ruajtjen dhe përdorimin e sigurt të produkteve biocide, si dhe rregullimin e tregut të tyre në Republikën e Kosovës, çdo herë duke pasur parasysh harmonizimin e legjislacionit kombëtar me legjislacionin dhe rregullat e EU-s, por edhe me përvojat me shtetet tjera. Ky projekt ligj është harmonizuar pjesërisht me rregulloren e produkteve biocide numër 528/2012 e Parlamentit Evropian dhe Këshillit Evropian. Qëllimi kryesor i këtij projekt ligji është që të caktoj rregullimin dhe funksionimin e tregut të brendshëm nëpërmjet harmonizimit të rregullave për vënien në dispozicion dhe treg dhe përdorimin e produkteve biocide, duke siguruar nivel të lartë të mbrojtjes së shëndetit të njerëzve, të kafshëve si dhe të mjedisit. Ndaj ju ftoj që ta mbështetni këtë projekt ligj. Faleminderit. Faleminderit shumë. Atëherë në emër të Komisionit Funksional për Bujqësi, Pylltari, Zhvillim Rural, Mjedis e Planifikim Hapësinor, mungesë të kryetarit, fjalën e ka deputeti Andin Hoti, apo jo? Kush e kërkon? Sali Saliu, por është me kartel të Besa Bahtiut. A më mirë. Se mësa ullë nga hëmesh, në falë. Urdhëro Sali. Faleminderit shumë, kryesues. Atëherë pra, Komisioni për Bujqësi, Pylltari, Zhvillim Rural, Mjedis dhe Planifikim Hapësinor në bazë të nenit 56, paragrafi 2 të rregullores së Kuvendit, në mbledhjen e mbajtur me datë 20/11/2018, shqyrtoi në parim projekt ligji numër 06/L 130 për produkte biocide dhe vendosi që Kuvendit t'ia paraqet këtë rekomandim që të miratohet në parim projekt ligji numër 06/L 130 për produkte biocide. Faleminderit. Faleminderit shumë. Grupi parlamentari LDK-s është paraqitur askush. Grupi parlamentari PDK-s, Andin Hoti. Urdhëron Andin. Tash po kryesues, faleminderit shumë. Edhe në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës e përkrahim projekt ligjin për produktet biocideve dhe kontributin tonë e japim mes dy leximeve. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë unë po jap fjalën vetëm përfaqësuesve të grupeve të cilët janë paraqitur. Grupi parlamentar i AK-s, deputeti Ahmet Yusufi. Faleminderit kryesues, në parim edhe ne e përkrahim, e kemi shqyrtuar dhe do të japim kontributin në fazën e amandamentimit. Faleminderit grupi parlamentar Nisma Socialdemokrate, deputeti Bilal Sherifi. Faleminderit shumë nënkryetar. Edhe në emër të Nismës i jap përkrahje projekt ligjin fjalë. Faleminderit.
Faleminderit, deputet të tjerë s'ka të paraqitur. Pika e 6 e rendit të ditës, shqyrtimi i parë i projektligjit për odën e arkitektëve dhe odën e inxhinierëve në fushën e ndërtimit. Komisioni funksional për bujqësi, pylltari, zhvillim rural, mjedis e planifikim hapësinore ka shqyrtuar projektligjin dhe kuvenditi ka rekomanduar që ta miratoj. Ftoj edhe njerë Ministrin e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, zotin Matoshi, që të paraqes dhe të arsyetoj projektligjin. Urdhëroni Ministr. Faleminderit nderuar nënkryetar, nderuar deputet, nderuar ministra. Ministria e Mjedisë të Planifikimit Hapësinor në kuadër të përgjegjësive të veta planifikon që përmes fuqizimit të projektligjit për odën e arkitektëve dhe odën e inxhinierëve në fushën e ndërtimit të rregullojë licencimin e arkitektëve dhe inxhinierëve. Me anë të këtij projektligji përcaktohet selia, statusi i tyre, roli dhe fushveprimin e odave, profesionet, licencat, përgjegjësinë disiplinore dhe edukimin e vazhdueshëm të arkitektëve dhe inxhinierëve në fushën e ndërtimit. Qëllimi i këtij projektligji është themelimi i një sistemi funksional dhe të qëndrueshëm të licencimit, i cili përmban mekanizma të fortë të mbikëqyrjes dhe edukimit të vazhdueshëm të arkitektëve dhe inxhinierëve. Për më tepër, përfitues janë ushtrues të këtij profesioni dhe po ashtu edhe qytetarët e Kosovës. Kjo iniciativë bazohet në praktikat e vendeve rajonale dhe të Bashkimit Evropian. Duke pasur parasysh se ndërtimi është një ekonomi në rritje të vazhdueshme, atëherë vjen nevoja që përmes krijimit të odave të arkitektëve dhe odës së inxhinierëve të caktohen përgjegjësitë gjatë kryerjes së punëve ndërtimore dhe projektuese. Prandaj, duke konstatuar se miratimi i këtij ligji është shumë i nevojshëm, ju ftoj që të bëni shqyrtimin dhe miratimin e tij. Ju falenderoj. Faleminderit, zoti Ministër. Në emër të Komisionit, fjalën e ka deputeti Salih Salihu. Faleminderit kryesues. Komisioni për bujqësi, pylltari, zhvillim rural, mjedis dhe planifikim hapësinor në bazë të nenit 56 paragrafi 2 të rregullores së Kuvendit në mbledhjen e bajtur me datë 20/11/2018 shqyrtoi në parim projektligjin numër 06 TPR Lviz 132 për odën e arkitektëve dhe odën e inxhinierëve në fushën e ndërtimit dhe vendosi që Kuvendi t'ia paraqet këtë rekomandim, pra të miratohet në parim projektligji numër 06 TPR Lviz 132 për odën arkitektëve dhe odën e inxhinierëve në fushën e ndërtimit. Edhe ne me grupit e përkrahim parim. Faleminderit. Faleminderit. Grupi parlamentari LDK-s, Besa Gaxheri. Faleminderit, zoti nënkryetar, zoti Shala, edhe Lidhja Demokratike e Kosovës në parim e mbështet shqyrtimin e parë projektligjit për odën e arkitektëve dhe odën e inxhinierëve në fushën e ndërtimit dhe konsideroj se Lidhja Demokratike e Kosovës përmes ekspertëve të saj do të sjellë amandamente të caktuara për këtë ligj. Faleminderit për mbështetjen. Faleminderit, deputetja Ganimete Musliu në emër të PDK-s. Faleminderit shumë nënkryetar, nderuari ministër, kolegë dhe ju kolegë deputet. Partia Demokratike e Kosovës e përshëndet ardhjen në shqyrtim të parë të projektligjit për odën e arkitektëve dhe odën e inxhinierëve në fushën e ndërtimit. Ne kemi shqyrtuar dhe gjithsesi kontributin ton do ta dham për mes antarëve të komisionit në mes të dy leximeve gjatë amandamentimit të këtij ligji. Konsiderojmë që ky ligj plotson kushtet për të kaluar në lexim të parë, andaj ftojmë kolegë deputet që ta përkrajnë. Faleminderit, deputeti Salih Zyba në emër të grupit parlamentar Lëvizjes dhe Vendosje. Urdhëra Salih. Përshëndetje kryesues, edhe Lëvizja dhe Vendosje ka shqyrtuar këtë ligj dhe do të jep mbështetjen në këtë nivel, në këtë diskutim. Kontributin do të japim edhe përmes komisionit, si dhe mendimin e ekspertëve të përfshim. Faleminderit. Faleminderit, grupi parlamentar i PSD-s, Salih Salihu. Edhe ne domon e përkrahemi në parim. Se pas në lënë shtëpu. Faleminderit, Ahmet Isufi, grupi parlamentari AK-s. Edhe grupi parlamentari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës e ka shqyrtuar dhe do ta përkrah me amandamentimin deri në leximin e dytë. Faleminderit, Bilal Sherifi, Nisma. Faleminderit kryesues, në parim gjithsesi përkrahim, po unë ndërkohë morra një le të themi kështu një informat se ku thuhet se çështja e licencimit të inxhinierëve rregullon ligje për profesionet e rregulluara i aprovuar në vitin 2016 dhe po është arsyeshme tash këtu ta ngres sigurisht që në lexim mes dy leximeve do ta shqyrtojmë mirë, por ndoshta ministri mund të ketë një horim më të mëdha për kësaj. Po gjithsesi që mes dy leximeve do të shohim se
ku kolidon apo ku tentohet bëhet një rregullim i dytë i një çështje që, siç po më thuhet, është i rregulluar me një ligj. Faleminderit. Faleminderit, nuk ka kolegë të tjerë të paraqitur. Pika 7 e rendit të ditës, shqyrtimi i dytë i projektligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 2004/32 për familjen. Komisionet parlamentare kanë shqyrtuar projektligjin dhe kuvendit i kanë rekomanduar miratimin e tij me amandamentet e propozuara. Tani ftojnë kryetarin e Komisionit Funksional për Legjislacion, Mandate, Imunitete Rregullore e tjerë, zotin Hajdar Beqa, për arsyetimin e raportit me rekomandime. Faleminderit zoti kryetari i Kuvendit, të nderuar ministra, të nderuar deputet, të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës. Komisioni për Legjislacion, duke u bazuar në nenin 56 paragrafi 2 të rregullores së Kuvendit, në mbledhjen e mbajtur me 20/11/2018, e shqyrtoi projektligjin numër 6L077 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 2004/32 për familjen i Kosovës dhe vendosi që Kuvendi të paraqes këtë rekomandim. Të miratohet projektligji numër 6L077 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 2004/32 për familjen i Kosovës, pa amandamente. Vetëm për informatën e juaj, për mos m'ju ngarku tash në këto orë të vona, ky ligj është nisë me Komisionit për Legjislacion, i ka kaluar gjitha procedurat, i kemi rekomandimet të gjitha komisioneve, nuk ka as implikime buxhetore, edhe pse në raport është bërë një gabim teknik, po kemi raportin e Komisionit për Buxhet dhe Financa, edhe Komisioni për Drejta dhe Komunitete dhe këthim do të thotë ka shërtu këtë projektligj dhe projektligji nuk i cënon dhe nuk i prek të drejtat dhe interesat e komuniteteve, edhe Komisioni për Integrime Evropiane në mbledhjen e mbajtur me 30/10/2018 ka shërtu projektligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 2004/32 për familje dhe ka vlerësuar se projektligji nuk është në kundërshtim me legjislacionin e BE-s. Komisioni për Legjislacion në mbledhjen e mbajtur me datën 20/11/2018 shërtoi raportin final dhe vendosi të rekomandoj Kuvendit miratimin e projektligjit, do të thotë pa amandamente. Projektligji nuk ka amandamente, po si i tillë. Nëse më lejohet edhe në emër të grupit Partisë Demokratike e mbështesim këtë projektligj dhe do ta votojmë. Këtë kohë kërkoj nga kolegë deputet që ta përkrajnë me votë momentin kur ka quorum. Faleminderit në kryetar. Faleminderit zoti Beqa. Fjalën e ka kërkuar deputeti Bilal Sherifi në emër të grupit parlamentar. Bilal. Po kryesues, në emër të grupit do të ndeshta të deklarohem se gjithashtu e mbështesim projektligjin në fjalën e emër të grupit parlamentar të nismës. Faleminderit, atëherë edhe një herë theksoj se për këtë projektligj nuk është propozuar asnjë amandament, por me që s'ka quorum nuk mund të procedojmë tutje. Pika e 8 e rendit të ditës, shqyrtimi i raportit të auditimit për pasyrat vjetore financiare të Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sporteve për vitin 2017. Komisioni Funksional për mbikëqyrjen e financave publike ka shqyrtuar raportin e auditimit për pasyrat vjetore financiare të Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sporteve për vitin 2017 dhe Kuvendit i ka rekomanduar shqyrtimin dhe miratimin e rekomandimeve të propozuara në këtë raport. Kështu që unë ftoj kryetarin e Komisionit Funksional për mbikëqyrjen e financave publike, zotin Dritan Selmanaj, që të arsyetoj raportin dhe rekomandimet që ka propozuar komisioni. Urdhëro Dritan. Faleminderit nën kryetar Shale. Në fakt ne si komisioni kemi rekomanduar që të sillet ky raport këtu për shkak që opinioni i zyrës kombëtare të auditimit është krejtësisht i kundërt dhe prandaj kemi vendosur ta trajtojmë këtu. Opinioni kundërt me theksim çështjes, pasyrat financiare vjetore për vitin 2017 nuk paraqesin një pamje të drejtë dhe të vërtetë në të gjitha aspektet materiale, për shkak se janë kryer pagesa në mungesë të raporteve, pagesa pa bazë ligjore, si dhe mjete të bartura në saldot e llogarive të paautorizuara të institucioneve varëse. Baza për opinion të kundërt, çështjet të cilat kanë ndikuar në bazën e opinion të kundërt janë si në vijim. Llogaritë bankare të institucioneve varëse janë në bankat komerciale, menaxhohen nga drejtorët dhe nuk janë të autorizuar nga ana thesarit. Ministria kohë pas kohe derdh mjete nga kategoria e subvencioneve dhe investimeve kapitale në këtë llogari me qëllim të financimit të aktiviteteve të ndryshme të këtyre institucioneve. Si rezultat i kësaj, në fund të vitit në llogaritë e institucioneve kishin mbetur 2.430.707.000 euro mjete të pashpenzuara.
Instituti Arkeologjik i Kosovës dhe MKRS kanë kompenzuar punëtorët profesional dhe punëtorët ndihmës në terren të angazhuar në realizimin e projekteve të trashëgimisë kulturore në vlerë 526.730 euro, sipas rregullores 01/2009 për pagesën e punëtorëve në terren, e cila rregullore ishte shfuqizuar me vendim të qeverisë. Për këtë çështje ishte modifikuar opinioni. Projektet parashtytuara me dokumente mbështesën nga kategoria e subvencioneve dhe transfereve në vlerë 1.843.534 euro. Të gjetura tjera nga raporti. Për vitin 2017, me buxhet fillestar ishin parapar gjithsej 89 projekte kapitale, mirë po si rezultati mos realizimit projekteve me rishikim të buxhetit ishin larguar 17 projekte. Mëtej nga 72 projektet parapara me buxhetin final, për 6 projekte nuk ishin shpenzuar fare në vitin 2017. Sekretari i përgjithshëm kishte lidhur me memorandumet bashkëpunimit me 27 federata sportive dhe me Komitetin Olimpik të Kosovës në vlerë 2.743.000 euro. Kjo vlerë është për 637.000 euro më shumë se sa buxheti i cili ishte parapar për këtë qëllim. Kompenzimet e parregullta. Drejtori i Institutit për Mbrojtjen e Monumenteve të Kosovës në Gjakov vazhdon të punojë dhe të paguhet nga MKRS, edhe pse kontrata e këtij personi ka skaduar në dhjetor të vitit 2013. Në 4 raste, punëtorët paguheshin sipas rregullores 05/2011, edhe pse pozitat e tyre nuk figuronin fare në rregullore. Në kuadër të pozitave krijues dhe performues të arteve ishin futur njerëz edhe të cilët punojnë në sigurim apo dhe pastruesit. Nga shurtimi i listës së punonjësve të MKRS-s, zyra kombëtare e auditimit ka vërejtur se në shumë raste ishin aplikuar kompenzime me koeficient të ndryshëm për pozita të njëjta. Pagesa të parregullta. Me vendim të sekretarit, ishte paguar Komisioni për Çështje Banesore i përbërë prej 5 anëtarësh zyrtar të Ministrisë për mbajtjen e 6 seancave në vlerë totale 3.125 euro. Vendimi dhe pagesat ishin kundërshtim plot me nenin 80 të ligjit për menaxhimin e financave publike. Parregullsi në procedurat prokurimit si dhe mangësi në komisionet e pranimit të mallit. Ministria kishte aplikuar kontrata në vlera minimale, duke furnizuar disa herë gjatë vitit për të njëjtë artikuj si 19 herë për pajisje teknologjisë informative, 4 herë me inventar dhe 3 herë për servisim të automjetëve. Për më tepër, kërkesat për mallra dhe shërbimet të bëra nga njësia kërkuese nuk përputhej me sasinë e furnizimit. Komisionet për pranimin e mallit nuk ishin të autorizuara, siç kërkon rregulloria 01/2013 për kompenzimin e paras publike. Po ashtu këto komisione që pranuan mallrat kishin raportet mangta, të cilat nuk dëshmojnë se janë pranuar mallrat e paguara, pasi që nuk specifikojnë llojin, sasinë e mallrave të pranuara, si dhe kontratën për të cilat janë paguar. Subvencionimi pa rregull. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit kishte mbuluar shpenzime për fanellat e tifozëve Dardanet me rastin e garave kualifikuese botërori Rusi 2018 në total prej 23.570 euro. Për këtë nuk është marrë miratimi i ministrit, ashtu siç kërkoi me ligj. Dhe se për këtë njëjtin aktivitet ishin bërë 3 pagesa për subvencionim, derisa kontrata me përfituesin e subvencionimit ishte nënshkruar pas pranimit të faturës për pagesë. Arsyetimi dobët i shpenzimeve nga federatat. Subvencionet e dhëna për 10 federata sportive në vlerë 381.000 euro nuk ishin menaxhuar mirë. Kjo nga se në 13 raste mjetet e këstit përkatës ishin derdhur pa arsyetuar tërësisht kësti paraprak, siç kërkohet me nenin 20 rregullores mbretëshe për subvencione. Në 2 raste tjera të financimit federatave sportive dhe Komitetit Olimpik ishin bërë pagesa edhe pse të njëjtat nuk ishin dorëzuar projekt financiar, siç kërkohet me nenin 17 rregullores. Për mbështetjen e 3 federatave sportive në vlerë 78.000 euro, vendimi për subvencionim ishte bërë pas përfundimit të projektit. Shpenzimet e mjeteve nga institucionet vartëse të ministrisë. Tek subvencionimi i baletit nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në vlerë 39.560 euro, ka vërejtur se baleti i Kosovës ka paguar ndërkaq koreografat e jashtëm të angazhuar në projekte dikun në para në dorë. Po ashtu me ditët për udhëtime zyrtare paguar në tarifë fikse prej 40 euro, duke mos respektuar udhëzimin administrativ numër 2407 për udhëtime zyrtare. Tek subvencionimi i shfaqjes Zoti Masakrës në vlerën 10.000 euro, Teatri i Kosovës nuk kishte mbajtur në burim kontributet për të angazhuarit të brendshëm, ndërkaq për aktorët jo vendas nuk ishte ndalur tatimet. Me rastin e subvencionimit Filharmonisë Kosovës, kemi vërejtur se mungon raporti narrativ dhe dokumentet financiare mbështetëse
dhe nuk janë në pajtim me rregulloren 01/2013 për shpenzimet publike. Kjo pasi që 7 dirigent huaj të angazhuar në projektet ishin paguar me para në dorë, në vlerë 30.000 euro. Po ashtu ishin paguar edhe 58 instrumentist huaj në vlerë 15.000 euro, se dhe 8 solist huaj në vlerë 3.750 euro, të gjithë këto me para në dorë. Vlera përgjithshme ka shumën e 48.537 euro, pra gjitha këto pagesa në bërë me para në dorë. Po flasim për vitin 2017. Subvencionimi në ngjarjeve me karakter biznesi. Ministria e Kulturës kishte mbështetur projektin Koleksioni Dardania në vlerë 6.000 euro, në mungesë të planit dhe arsyeshmërisë projektit, mjetët për këtë projekt ishin derdhur në llogari private dhe nuk dijej qëllimi i subvencionimit, pasi që aktiviteti realizuar kishte karakter biznesi. Financimi i OEQ-ve. Në një rast subvencionimit në vlerë